Roma nderuar televizionistë u flas nga studio emisionit Opinion si çdo të ëndër marrë mërkur në orën 22 dhe të ëndër në orën 21. Në emisionin e sotëm kryeministri i vendit Edi Rama do jetë përballë një paneli gazetarësh në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë të emisionit. Zoti Rama, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Kryeministri Rama do përballet me panel tash prej 4 gazetarësh duke nisur Fatjona Medinin, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Lorenz Vangjeli, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Armand Shkullaku, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Robert Rakiplari, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë do jemi fokusuar tek kryeministri, si dhe përgjigjet, duke nisur që nga problematika e maskës që është vënë sot detyrueshme edhe jashtë, pra në ambientet hapura për çdo qytetar të Republikës Shqipërisë dhe të gjithë territorin e Republikës Shqipërisë, më pas do të diskutojmë për problematikën e denoncimeve të Partisë Demokratike, inceneratorët, problemet që lidhen me, po i quajmë tani me përplasjen midis kryeministrit dhe presidentit, si dhe një pyetje ose një pikpyetje e madhe, përse Partia Socialiste dhe kryeministri Rama kërkon një mandat të ri dhe mbi të gjitha, si është bilanci i këtij katërvjeçari dytë për hir të cilit pra kërkohet një mandat i tretë. A është realisht kjo majorancë në nivelin për të kërkuar një mandat tjetër, pra për të merituar një mandat tjetër? Në pjesën e tretë në historitë e tenjtës në opinion, do të shkojmë te një histori që lidhet me teknologjinë, po një teknologji të veçantë, ato të ndërtimit. Kemi zgjedhur një ndërtesë në qendër Tiranës 144 metra e lartë, me 37 kadë, quajtur Downtown One, për të parë se si teknologjia po mundson ndërtime të panjohura të nivelin Shqipëri dhe çfarë lloj teknologjie përdoret për të pasur pikërisht një ndërtim standardeve botërore në lartësi të tilla, pra të panjohura asnjëherë më parë në Shqipëri. Tash 37 kadë, 144 metra lartësi. Në pjesën e tretë të historisë e tejnte si ne kemi. Rikthehem tani tek përballja e kryeministrit me gazetarët, do ta nisja me çështjen e maskës, zoti Rama. Ka një qëndrim jo koherent tuaj në lidhje me maskën. Ne kemi material që shkon nga Marsi në tetor, ku qëndrimi ju është diametrisht i kundërt. Material nr. 1, lutem. Mos rendni për të bler maska, mos harxhoni lek për maska, maskat nuk mbrojnë. Maska do të jetë detyrueshme kudo. Në çdo mjedis, në çdo rrugë. Mos harxhoni lek për maska, maskat nuk ju mbrojnë, maska do jetë detyrueshme në çdo ambient. Cili nga dy Edi Rama është i vërteti? Cili nga dy Antoni Fauci është i vërteti, po të nisemi me këtë logjik. Antoni Fauci... Ju lutem ulni pak ventilimin në sallë se s'dëgjohet, po? Po të shpjegoja shikuesve që keni dezinfektuar gjithë klanin para se sa të ndodhte emisioni dhe... Po është një incident që për momentin u zgjidh, edhe pse u pata me shpërndarjen e mjegullës, kështu që shpresoj një të paktën mos kemi. Ka pasur një incident vogël përpara, për arsye se televizioni Klan është dezinfektuar i gjithë. Kompania nuk e ka ditur që ka emision në studio dhe ka dezinfektuar dhe momentin e parë. Të mbritjes kishte një mjegull që me sa duket iku, po kështu që besoj se ishte kaq i rëndësishëm për ta bërë publik. Jo, gjithsesi regjia tuli pa salla tuli jo, pak. Unë e mbështes dezinfektimin e Klanit sa më shumë. Po duke u kthyer tek pyetja juaj, Antoni Fauci është virologu dhe epidemiologu më i njohur sot i botës, edhe i Amerikës. Po. Dhe faktikisht të njëjtën pyetje që ju më bëni mua, ja bën edhe atij, pasi ishte ai që në fillimet e epidemisë tha maskat nuk janë themelore për njerëzit, po janë themelore për stafin mjekësor etj etj. Dhe sot është po Antoni Fauci që predikon vendosjen e maskës me detyrim kudo, jashtë edhe brenda. Dhe tjetra është që nuk është çështje inkoherence nga ana ime, sepse unë jam askushi në këtë mes, unë jam thjesht personi që i dëgjoj këshillat dhe i marr orientimet nga ekspertët, thjesht i mësoj mirë dhe pastaj i transmetoj mbi bazën e vendimeve që marrim gjithmonë në pra ju po thoni zoti kryeministri që këtë vendim ju ka dhënë mjekët, ndërkohë që ka shumë mjek që e kanë kontestuar live në televizion, edhe në studion tonë ka pasur. Unë po ju them që unë i dëgjoj nga ekspertët dhe jo nga ekspertët që gjej për të marrë në zyrë për të bërë intervista, por nga komiteti i cili ka autoritetin ligjor për të udhëhequr gjithë të proces. Po, dhe tjetra, për para pak ditësh, unë isha në Gjermani dhe nuk pash një njeri me maskë në rrugë. Gjermania sot
ka vënë detyrimin që maska duhet përdorur në rrugë. Janë disa vende europiane, dakord. Dhe kështu ka ndodhur kudo. Dhe arsyeja mbaroni? Jo, mbaro se kërkoj leje për pyetjen. Po, kuptova po. Se kjo ideja që Zoti Rama, vazhdo me ideja që pyetet pa dëgjuar gjojer. Gjojer ta mbaroi, pastaj fryziu. Atëherë, dhe faktikisht arsyeja pse bota sot është radikalizuar dhe gjithë vendet do ta vendosin maskën me detyrim edhe jashtë ato që se kanë vendosur, ndërkohë që ne gjëja që kemi bërë vazhdimisht është që kemi qenë shumë të vëmendshëm të dëgjojmë dhe të jemi nga të parët që bëjmë gjën që e bën njëri apo tjetri pa pritur ta bëjnë gjithë, është shumë e thjeshtë. Sepse mbas hapjes ishte e pritshme që numrat do rriteshin dhe maska, sidomos në vende si Yni, ku distanca sociale nuk është si në Suedi, që është diçka natyrale dhe nuk e kanë fare shqetësim që të rrinë edhe 7 metra larg njëri tjetrit, maska është edhe një kujtesë e përminutshme që këtu ka një problem. Zoti Rama, po e dini që në këtë vend ka dhe një problem tjetër që qytetarët duhet paguajnë nuk e di sa lek maska në muaj? Një familje me 4, 5 apo 6, dëgjova sot një prej gravet naftarëve të Ballçit që tha goca ime kërkon një maskë që bën 300 lek dhe unë nuk ja blej dot. Jo. Madje qeveritarët tha kombinojnë maskën me fustanin, ju maskën me gravatën, por ajo tha nuk kam 400 lek për të bler maskën. Jo, unë maskët e mia i bëj vet. Personalisht. Nuk më kushtojnë as i lek. Është një pëlhur që kthehet në masë. Ju mund të keni pasion rrobaqepsin, por nuk e bën rrobaqepës çdo qytetar i Shqipërisë. Dhe çdo kush, dhe ajo është një, jo, ka për këtë që duhet për qytetarin në rrugë, ajo ka plotësisht garanci si një mbrojtëse tekstili. Kështu e quajnë tekstili, jo maska kirurgjikale që ka dhe filtrin brenda saj. Ti mund vendosësh edhe maskë astronomike FFZ, por kjo maska mbrojtëse tekstili është e mjaftueshme për këtë preventivim, po themi, të njeriu që është në rrugë. Është kështu që maskat mund të blihen, maskat mund të bëhen vetë, pasi problem. Rakiplari. Zoti Rama, vetëm jepi shpejt edhe rritë zërin. Pjesën e masave shtrënguese ju këtë e bëni mirë faktikisht, edhe realisht edhe kjo çështje e maskave është pozitive, po ajo që do të pyesja unë është që në raport me vendet e rajonit, sa e përgatitur është Shqipëria për ta përballuar, domethënë pjesën e pandemisë si do të vijë duke u bërë më e vështirë në vazhdim, duke përplasur edhe me gripin sezonal, pra nga pyetja e shtretërve dhe nga pyetja e spitaleve, se themi që kemi 4 spitale COVID, po praktikisht a kemi mjek apo jo, sa shtretër kemi, shpeshherë deklaratat e tuaja dhe ministrit Benasiliu kanë qenë kontradiktore. Asnjë deklaratë e parë, ta them unë që kanë qenë. Po ja pra, kontradiktore është ajo që bëni ju. Jo, ke thënë. Kontradiktore është ajo që bëni ju. Ta them, ato mbushni, do ta bëjmë kështu me debat. Mbushni ekranin me disa delirant atje që dalin flasin në emër të Illuminatit. Edhe protestojnë. Ata janë njerëz, edhe protestojnë, ata janë ca delirant që protestojnë të vendit të Shqipërisë që kanë drejtë të protestojnë. Ata janë disa delirant që dalin atje dhe protestojnë. Unë mund të jem dakord me ju. Protestojnë. Ata janë delirant. Protestojnë për mos vendosjen e maskave sepse ky është një konspiracion botror për t'i vënë çipa atyre dhe për t'i vënë çipa shqiptarëve që të marrë vesh Bill Gatesi se çfarë çetash kanë shqiptarët. Ata absolutisht mund të jetë delirant, po janë qytetarë që kanë drejt protestojnë. Po ata mund se nuk jepen ata po protestojnë para kryeministrisë. Jo. Si do të censurohen? Jo. Po me çfarë, me çfarë ide, me çfarë? Nuk mundet në kushtet e një lufte siç është kjo, të vendosësh ekranin dhe të bësh një orë, dhe të bësh një orë, ja çdo lloj sens. Nuk ishte një orë para një ta censurosh mos e di. Ishte një orë, jo ishte një lajm dhe ta nënvizosh që ka dhe delirant në këtë vend që flasin në emër të Illuminatit. Po çfarë të ke që ka? Po ti japësh një orë ekranin. Jo një orë. Disa delirantëve. Para jo një orë. Që i japin 15 minuta. I japin njerëzve. Dhe janë disa qytetarë që protestojnë. Komplet. Jo, jo, janë mesazhe. Komplet. Kundër shëndetit. Komplet kundër jetës është. Po pse çfarë jemi ne? Lajfitje në rastin më të mirë. Ne kisha xhami, jemi televizion. Jemi televizion informativ që do t'japim çfarë çon do të vënë. Dhe shpresoj që ky është opinion zoti kryeministër, nuk është se nuk i vendos ti u çfarë transmeton televizionin në çfarë. Unë kur ka një protestë para kryeministrisë, unë nuk vendos çfarë i bëni ju. Po ta mbaroj pyetjen një. Kam thënë dhe përsëris. Unë
të drejtën që them çfarë mendoj për ato që bëni ju. Prandaj ju thashë opinioni juaj, po. Një televizion. Jo, të hidheni përpjetë të thoni ky po na mbyll gojën, ky do ta mbyll gojën, po thoni çat doni këtë smajt ti do. Jo, jo, një televizion informativ. Po them që një televizion reciprok as ju se ishni në televizion. Unë as pretendoj ta. Një protest, një protest. Unë do të vi këtu të po. Një televizion informativ jep, një televizion informativ transmeton një protest që ndodh para kryeministrisë. Jo, jo. Unë mund të jem dakord me ju për ata që ata janë të iluminatit, që ata janë fuqishëm. Jo, jo. Çfarë fika? Jo, jo. Ata janë sa qytetarë që protestojnë. Jo, jo, jo. Policia i merr ata dhe i fut në Jo, jo, jo. Jo, jo. Jo, jo. Jo, jo. Një televizion dhe çdo televizion ka përgjegjësi të madhe për para publikut. Dakord? Dhe unë nuk po them ta televizion transmeton një protestë para kryeministrisë. Unë po them mos ta transmetosh. Po të gënjej, po, ka përgjegjësi të madhe, shumë të madhe. Po të gënjej. Unë po them mos. Po të shpif ka përgjegjësi të madhe. Po them mos ta transmetosh, po ka karar. Po, ka edhe po sigurisht përpara ti ka edhe karar, po ka edhe shpjegim. Përpara ti nuk mund të jetë kjo histori. Po pra, përpara ti ne futuni gjithë brenda edhe se ne ju transmetoi. Përpara ty ishte një epidemiolog e cili e sqaroi, po ta sqaroi pra. Përpara ty ishte një epidemiolog e cili sqaroi që pse duhet mbajtur maska. Nëse mos merr. Po, mbaroi. Po, pra, gjithë ministri do të mbaroi pyetjen. Nuk e mbaroi pyetjen, o Fationa. Po se po se mbaroi pyetjen. Pra, problemi është problemi është tek do ta mbaroi pyetjen se s'ka mbaru. Jo. Pyetja ishte që a ka Shqipëria kapacitete, a i ka gati mjekët, a i ka gati spitalet COVID-3 dhe COVID-4, si që ka në deklaruar ju, e para. Dhe ka mjekë për t'imbuluar. Dhe ka mjekë për t'imbuluar, dhe dyta, ju keni deklaruar në fillim të qershorit që do ketë një paket të tretë rimëkëmbje për ekonominë. Asnjëherë s'kam thënë. E ke deklaruar këtë që kjo është publike. Asnjëherë dhe e kam shpjeguar dhe këtu, e kam shpjeguar dhe FFZ-u. Ja kam shpjeguar dhe FFZ-u. E kam bërë këtë pyetje unë. Është edhe me sinkron. Po e kam thënë. Në sinkron thuaj që do ketë një paketë të tretë. Jo, nuk e kam thënë. E kam bërë FFZ-u. E kam bërë këtë pyetje dhe nxjerrim nga me sinkron dhe jemi sqaruar. Do ketë apo jo një paketë të tretë? Më rrimë kemi për ekonominë. Siç ka Maqedonia që kishte paketë të katërt për turizmin. Para dy ditësh. Kosova me ato 60 milionë për këtë. Për shtatë pyetje për një herë dhe këto milionat që i numëroni ju tjerëve, janë puna juaj. Unë nuk numëroj miliona në televizor, unë shikoj shifrat konkrete dhe disbursimet konkrete të gjitha vendeve, se deklaroi dhe Serbia një shifër që ishte më e madhe se e gjithë botës, se ishte para zgjedhjeve, por çfarë ju ka shkuar qytetarëve në xhep është komplet tjetër nga ajo. Dhe çfarë janë në ato shifra kredi? E çfarë janë ato shifra pagesa direkte, janë gjëra krejt tjera. Po, ja u kam lënë juve që të shifni në televizor se një televizor këtu, një televizor aty, e të bëni ekonomi. Për sa i përket spitaleve COVID, zotri, merë kamerë, shko edhe tek treshi dhe tek katra dhe shikoj. Janë gati, apo si janë gati? Po pyës, nuk pyës. Jo, merë kamera, shko shikoj. Ka mundësi mos ndërpresësh ti? Po tani unë po flasim, jo, tani çfarë? Nuk kemi asnjë lloj mundësie për të mos ndërpresësh ti. Sepse ju po merrni vetëm me cicmice dhe me çfarë merremi ne? Se me çfarë merremi ne? Kjo është puna jonë. Kam ardhur këtu për t'ju bërë ju pyetje. Kam mundësi një minutë. Atë ja ta mbaroj merë. Kjo është puna. Po vetëm të lutam, unë përgjigj pak. Kjo është puna ime. Rama, mund të përgjigjesh pak. Me cica apo me mice, kjo është çështje personale. E parë. Rama, mund të përgjigjesh pak. E dyta, kur tjetri pyet, edhe për Covidin, edhe për turizmin, edhe për Maqedoninë, edhe për Australinë, zgjerohet përgjigja. Kështu që të lutem, mund të jesh konkret të përgjigjesh. Kam si zonj, fal tani se po të Rama, a kam mundësi mos merresh me përgjigje? Mund të përgjigjesh. Se kur shoh të rinj që vin, themi shaha, vin me tarbia të tjera, ju vini dhe jeni më keq se këta që janë veteran këtu. Qetso, kur të vi radha bëj pyetje. Të lutem, a mund të përgjigjesh Akiblarit tani lëre se bën vetë pyetje. Akiblarit më përgjigjem. Po çat bëjmë? Po e bëm pyetjen Zoja me dini kur ti vi radha. Tani a mund të përgjigjesh Akiblarit apo jo? Un po bëj punën tënde, do ta bësh ti. Po rregull, e bëj un këtë, po të lutem mos i hajde shumë rrotull përgjigjes. Jepi rrotull fare. Po. Merr kamerë, shko tek spitali dhe verifikoj. Janë apo s'janë? Dhe për sa i përket mjekëve, po të them që është e gjithë trupa e gatshme, e ngritur. E ngritur, e trajnuar, në momentin që do vi puna të futën llogore, të futën llogore. Dhe nëse ti ke merak se është e përgatitur Shqipëria, po të them, siç ka treguar koha deri tani, do ta tregoj deri në fund që Shqipëria nuk është as më shumë e përgatitur, as më pak e përgatitur se më të mirët në këtë punë në botë. Fationa. Zoti Rama, ju thatë që ne jemi në kohë për të vendosur maskat, përmendët këtu shembullin e Gjermanisë. Po në anën tjetër unë dua të sjell shembullin e vendeve fqinja. Kemi në muajin maj në Maqedoninë e Veriut kemi vendosjen e maskës me detyrim për ambientet e brendshme dhe për ambientet e jashtme. Dhe me një gjobë e cila është 20 euro. Kemi rast në Kosovës, e cila në muaj ngusht
i ka detyruar qytetarët e saj për të vendosur maskën brenda edhe jashtë me një gjob 35 euro. Nga ana tjetër, kemi Serbin, e cila nuk e ka pasur me detyrim maskën për jashtë, por e ka pasur për ambientet e brendshme dhe kjo e shoqëruar me një gjob. Domethënë, kjo ideja e gjobave dhe kjo ideja e detyrimit të maskave nuk është një gjë që ne jemi flamurtar. Është një gjë që vendet e tjera, ashtu siç u përmenda, ju thatë që ne jemi në kota, sepse tani po vendos Gjermania. Ndërkaq un po sjell të shëmbull. Jo, nuk thash. Zonjë, të lutem shumë, zonjë, shikoj, bëjmë marrëveshjen e fjalës se këta e din ti nuk e di. Mua mos më cito gabim. Un nuk thash ne po e bëjmë këtë se e bëri Gjermania. Prandaj të thash, kur flasun, më dëgjo mua, mos ki mendin të fevziut marrë fjalën se u mbet fillin. Isha shumë kujdesshme për t'u dëgjuar kur tha jo, që merr Gjermania ka vetëm pak ditë që ka vendosur. Më ke dëgjuar gabim se nuk thash ne po e bëjmë se e bëri Gjermania, thash që të solla në vëmendje të fevziut që bëri pyetjen, që edhe vende si edhe Fauci që përmenda mund të konsiderohet kontradiktor, por nuk është kontradiktor nga 6 muaj përpara dhe sot, edhe Gjermania që është lider në të gjitha dhe në këtë fush, maskëre detyrueshme e vuri dje. Dhe un po them që këto vendet e Ballkanit që ne kemi si kemi përreth kanë rreth 5-5. Kjo do të thotë që ne jemi vonë me këtë, që duhet të kishim vendosur përpara, si sepse maska është vendosur vetëm në momentet kur ne kemi mbi 200 raste të reja të infektimit. Jo, kjo ka lidhje sepse për kohën me kohën dhe për kohën me shifrat që jemi në profesionin keni ju. Un jam gazetare. Jeni investigative. Keni ndonjë diplomë në virologji apo në epidemiologji? Jo, ndjek në mënyrë të rregullt buletinet e Ministrisë së Shëndetësisë, ndjek Facebook-un tuaj dhe ndjek edhe udhëzimet që dalin nga këshilli i ministrave. Shumë mirë. Atëherë un po ju them që maskat dhe asnjë mask tjetër nuk e vendos un që të merremi vesh. Nuk e vendos un. Un thjesht e kthej me qeverinë në akt të detyrueshëm për njerëzit kur e vendos komiteti i ekspertëve zonjë. Dakor. Në rregull, unë mendoj që komiteti është me vonesë të vendosin. Ju mendoni që komiteti është me vonesë. Bazuar nga eksperjenca e vendeve të rajonit. Dakor. Atëherë ju sugjeroj një specializim në virologji dhe pastaj flasim për komitetin, nuk keni ju mundësi. Nëse fakti është fakti, zoti Rama. Nuk keni ju as jemi para jemi mbrapa. Një lloj kompetence të përcaktoni a është me vonesë, a është me specifikë komiteti. Në raport me vende të tjera të rajonit, këtu bëj historia që të gjithë shqiptarët po ishin trajner do fitonin në Kazakistan. Kështu është dhe puna juaj. Nuk e vetë do. Jo, jo, çështja është kjo. Zonë Rama, është zonë Rama. Po nuk kam lë. Çështja është që Kosova dhe Maqedonia e kanë vendosur para nesh. Po pastaj nuk është garancia është. Po pastaj Kosova, Kosova do gjobliden qytetarët që nuk e zbatojnë mbajtjen e maskës. E Maqedonia nuk e ka vendosur në kohë që thotë zonja, është gabim. Jo, unë nuk jam gabim. Gatron mjedisin e brendshëm me jo, nuk kam gabim. Që në fillim shtatorit në Kosova ishte mjedis të jashtëm. Dhe ti 30 euro gjob. Do vendosni gjoba për atë që se mbaj? Është gabim zonj, Maqedonia nuk ka vendosur në kohën që keni thënë ju. Që thoni? Në muajin maj me një gjob për 20 eurosh. Tjetër gjë, nëse zbatohet ose jo dhe kjo pastaj lidhet edhe me këtë nisin ton, nëse do zbatohet. Gabim. Nëse a do kthehemi këtu. Dhe do gjobiden qytetarët që nuk e mbajnë maskën. Kosova e vuri atë maskë në kushtet kurioritë numrat e një situate që ishte shumë dramatike. Po, është vërtet, në fund gushtit. Kështu që kjo është lojë luftë macja me miu. Sepse këtu janë shumë ekuilibra që duhen mbajt. Është shumë kollaj të thuash, hajde ta të rrini me maskë që përpara verës, por nga ana tjetër duhet të ekuilibrojmë edhe nevojat e njerëzve, po, ndërkohë do të gjobisni qytetarët që nuk e mbajnë maskën, zoti Rama? Do t'i gjobisi policia. Policia. Oh. Dhe pastaj ju do i falni prap gjobat, siç bëhet me gjobat e pandemisë. E shpjegova sot këtë dhe përsërisë. Se gjobave Blendi ka një problem tjetër, se ata personat që ai nuk pritet se më ka problemi ka ora ke bllar, nuk ka të flasim me ty, ka ardhur të bëj. Jo, po a mund të pyes unë? Mua, jo, s'pyeti ty, nuk tha ç'ka problemi ka. Po unë kam drejt të pyes se kemi jetë barabartë. Po më pyeti ai pra. Është një pyetje. Jo, por ju përgjigjeni. Jo, supergjigje, unë s'u sa fillova të flas. Po si gjithë mund të bëjmë? Të lutem, a ka mundësi mos merret me fund për të përgjigjur pyetjen? O Rama, përgjigju pyetjes tani. Ftonin kryeministrin. Ftonit pyesin kryeministrin. O Rama, a do përgjigjesh? Atëherë do përgjigjesh për këtë çështje sepse thua dhe flisni. Tani të lutem. Atëherë. Po. Ka një ndryshim. Çkush është ndryshim? Spari një herë ne spari një herë kemi vendosur gjoba dhe një pjesë e rëndësishme e tyre janë paguar. Po. Së dyti, në kushtet kur kjo është një luftë që është e gjatë, nuk është as 3 muaj, as 6 muaj. Kam thënë një ditë e parë është shumë e gjatë. Dhe kur sidoqoftë njerëzve u janë bllokuar me muaj të tërë makinat, dakor? Ideja që t'ja u kthejmë është një ide
që shkon në sensin e mirëkuptimit dhe e nevojës për të trajtuar këtë situatë si një familje. Për situatën apo për nevojë elektorale? Si një familje. Tani, unë po t'ja përgjigjen tim. Mirë, po dakord, dhe unë kam drejt... Unë nevojë, Ferzi, që të sqarohemi bashkë mirë se të kam dëgjuar këtë punë e mandatit tre, do flasim brava. Unë nevojë elektorale nuk kam. Sikur sot të ndaloj së bëri çdo gjë, në 25 prill partinë tënde unë do ta mund. Kështu që mos u merr me nevojë elektorale. Tani, tani sa çfarë do mundësh ti shkosjarove qytetarë shqiptar që të votojnë apo jo? Mund në 25 prill. Ti shkosjarove qytetarë shqiptar. Që ti marrë të vësh gjoba, të falësh gjoba parazitë, të heqësh taksa, të vësh taksa, unë kam drejtën time ta konsideroj elektorale. Një sekund, një sekund. Po, dhe ti nuk më mund, më mund Ulë Bashën dhe Monika Kryemadhe, po i munde. Ti je lideri real, po i munde, real po i munde, në teren i Partisë Demokratike. Po, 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 dakor. Lideri i madh është ai që ke lalës, ti je reali, ai tjetri është lider virtual i Partisë Demokratike. Tani, nuk të shpëton kjo puna e gallata me kuvjen për këtë zgjedhje. Nuk do të thonë njerëz se po batuta. Jo, je përgjigje për gjoba. Do të mund në 25 prill dhe këto nuk janë fare për nevojë elektorale. Ndërkohë që problemi me gjoba dhe volantani është ky, që maska, si pas gjitha gjasave, do të qëndroj gjatë e detyrueshme. Pra do të qëndroj minimumi deri në daljet dimrit. Dhe... Do qëndroj deri në daljet dimrit. Pra deri në situatë përmirësuar. Mendoj për arsye se tani frika më e madhe është çfarë do të sjelli gripi sezonal si komplikim më shumë, sepse një njeri që është vulnerabël, që e kap gripi sezonal, po mori dhe Covidin, hyn në një kolaps më të madh. Potencial. Kështu që gjobat do të merren çdo muaj në faturën e dritave. Dhe do jetë nuk do ketë mundësi të falen, ndërkohë sepse ka një reagim nga kryetaria e partisë tretë më të madhe, mirë pak material numër 4 njëse. Një sekond, po këtu te fatura e dritave është problemi. Ky zotria që thotë që duhet të vahesh ka maska 24 orë vetëm në shtëpi, nuk duhet ta mbash maskën. E ka bërë llogari se sa ju kushton xhepave shqiptarëve kjo maska që thot ky? Unë personalisht nuk kam për ta mbajtur maskën. E them këtu dhe u bëj thirrje gjithë qytetarëve shqiptar. Zojën e mirë kuptoj se kjo nuk ka i ka xhepat bosh, edhe është në betejë për xhepat e shqiptarëve. Kryetaria e partisë tretë më të madhe mund ju bën thirrje qytetarëve mos të mbajnë maskën. E di gjithë Shqipëria që zonja i ka xhepat bosh dhe realisht nuk arrin dot. Kjo është si Cicmica. Nuk arrin dot. Jo, po ja përgjigj. Kjo është si Cicmica, është Monika, s'fole më. Tani falo tani Monikën e nxorë unë apo nxorë Fevziu? Jo, Fevziu ti thash, Fevziu, jo Fevziu. Jo, po bën Cicmica. Mirë. Jo, çon zot Cicmica, mos kryetaria e partisë tretë më marr vend. I bën dhirë qytetarëve mos mbani maskat. Dhe thot sepse ka freskuar. Nuk guxon të mbërgjo. Zonja ka problem sepse i ka xhepat bosh. Këtë e di gjithë Shqipëria. Dhe është aty sepse vuan shumë për xhepat e shqiptarëve. Dhe me xhepat e shqiptarëve zonja ka i lidhje organike. E di gjithë Shqipëria. Se cilët i kanë futur më shumë duart xhepat e shqiptarëve nuk e zgjidhim dot. Nuk thash, unë nuk thash, më mirë mos merremi me unë thash ku po. Fevzi, mos shkollak, po, unë nuk thash ku i kanë futur, unë thash që zonja ka një lidhje me xhepin që është një lidhje organike. Shkollaku, tash ti, ajo që nxorë fillim për t'u rikthyer bisedës, unë nuk shoh kontradiktë aty. Që thot mbani mos. Domethënë nuk është stilin e premtimeve të pambajtur etj etj. Edhe kur OBSH-ja vet thoshte që mbajtja e maskës nuk është e domosdoshme. Pastaj tha domosdoshme. Nuk mundilte Edi Rama thoshte është e domosdoshme, kështu që kjo nuk ka lidhje. Pra nuk bën pjesë ato premtimet. Ajo që duhet thënë megjithatë për jetë vërtetës na mungon angazhimi juaj i mars prillit kur na dilin telefon lani duart etj etj, kanë qenë pak më i distancuar nga këshillat që na jepnit. Po ajo që mund diskutojmë është me që kishe temën maskat dhe themu sa zgjasim më shumë për këtë, është që vërtet... Ju e caktoni qa zgjasim, unë... Jo, e thash Fevziut. Vërtet që mund të bëjnë shumë maska artizanale, tjerë, tjerë, mund të rinë t'i qepin, t'i bëjnë vetë, po më tjetë shumë vënde, edhe vënde përndimore, që kanë nivel ekonomik shumë lartë se ne dhe familje nevoj shumë pak se ne, kanë bërë paketa me maska falas për familjet nevoj, tjerë, tjerë. Paketën e tretë nuk e morë, nuk ka pas paketë të tretë njërë në unë horizont. Unë të ta citoj se nuk janë si Fevziu që se gjendë. Unë të citoj, po e kemi zgjidhur të punë. Unë kam thënë në rast se. Në kam zjerë atë. Dhe nuk ka pasur rast se. 13 prill 2020. Po të një kemi në zjerë atë shkullak. Ne do të jemi gati për paketën e tretë.
mes datave 20-25 maj. Në rast se asnjë ndeshje nuk fitohet pa një qëllim përbashkët, asnjë strategji nuk ndërtohet për atë. Jo, jo, un i besoj vetëm zërit dhe figurës time, këtyre citimeve tuaja që i merr nga lapsi. Do ta nxjerr, un e gjeja të punës. Jo, çka do nxjerrësh, e kemi gjerë diskutuar. Kam diskutuar këtë çështje me kam thënë në rast se të gjitha rastet do të kemi gati paketën e tretë. Po, ma gjeni pak nga emisioni i kaluar si është sinkron. Ke gjerë të shoja 13 prill 2020. Po do bëni një bisedë ju. Megjithatë kjo skarë. Me ashtë me zjerën atë punë. Shkurtimisht për ta mbyllur pandeminë. Ma gjeni pak të nga emisioni. Po çdo gjë është. Vetëm po çdo gjë. Po sinkronin më që si ta bura. Po bëj këtu tash duke gjetur gjëra që të shkuarin duan ta dëgjojnë e nxjerr. E kemi sqaruar në prill të kampionit gazetar do të sqaroj prapë. Në maj. Megjithatë tani fillon prapë me dekriminalizimin. Nuk e ka premtuar, më nuk ka rëndësi. Po. Puna është kjo ndim. Kjo ndim për mendimin tim. Kjo ndim për mendimin tim. Kjo ndim për mendimin tim duhet ishte më e madhe. Shqipëria ka disbursuar gjithsej qeveria shqiptare 101 milion euro në total për dy paketat, për gjithë qytetarët, biznesin e tjerë, që nuk është një shifër e konsiderueshme dhe ndoshta nga më të ulët në rajon. Mendoj që kishim që është më ulta, që është nga më të ulët, është pa vërtet. 60 milion miratoi Kosova vetëm dje. Me ato që lexojnë po prapo, këto miratime, un po flas për para që kanë marrë njerëzit. Po 101 milion pra ke shpëndar. Un po flas për para që kanë marrë njerëzit. Dy paketat, të dy paketat janë 101 milion euro zot Rama. Dakor. Nuk janë më shumë. Ndërkohë që 650 milion ke marrë vetëm nga Eurobondi. Pa llogarit borxhit sa shtuar dhe se ku shkojnë këto para unë nuk e di. Pse bëni këtë ekonomi? Pse mos shkojnë ke shqiptarët dhe të shkojnë ku të shkojnë? Ku? Ke tema numër 2 që kemi, ke senator. Po zotri, pse ato janë për shqiptarët, ato janë për mua. Plerat plera, do më shqiptarët janë për plera. Kurse pasërtia është për ju. Tani. Jo, këtë e theti, se, jo, jo, se po, themi në. Tani, po pse kush ka për shqiptarët janë dhe për kë janë? Për mua janë, pra. Jo, jo, puna është i shofim, ose? Po, pa tjetër, më pa tjetër, ja u tregojë, më s'kiri me rakë. Se këshu, plera 3D, që dihe dhe Shqiprika. Po, ja u tregojë, unë morë, më s'kiri me rakë farë, ja u tregojë. I cenerator i fjerit. Do më lështja për gjithje për atë që the, apo ta lëmë. E lash. E lëmë, hajte, kalëm këtë tjetër. I ceneratori fjerit e vizit që ta mërë është fix. Shqipëria, dhe jo këtu, se ju jeni që dhe fix 3D, e pjera është 3D. E para punës jerë, Eurobondi nuk ka lidhje fare me këto që flisë. Jo, jo, nuk ka lidhje me këtë, po thëmë sa ke marrë. Nuk ka lidhje. Ta shti, ju aroni që Shqipëria, ndryshe nga këto vëndet e tjera rrethërotu, që nuk është e vërtet që kanë dhënë shumë më tepër. Më shumë se ne, jo shumë më tepër. Nuk është e vërtet që kanë dhënë shumë më tepër. Nuk është e vërtet që kanë shumë më tepër se ne. Jo shumë më tepër, po më tepër. Nuk është e vërtet që kanë shumë më tepër se ne. Po përsëris prap dhe po të them që ne çfarë kemi dhënë kanë shkuar te njerëzit. Sot ka akoma se s'du përmend vende tani se edhe në rajon. Nuk që thash. Kanë pres, si kanë parë akoma lekët. Nuk thash se s'kan shkuar ke njerëzit, vjen keq. Mor nuk i kanë parë lekët akoma në ca vende, po të lutem. Kanë shkuar, po kanë shkuar pak, kaq thash. Mor nuk i kanë parë lekët akoma, po them ca vende. Dgjon çfarë po them. Nuk i kanë parë akoma lekët, që me letra i kanë marrë. Ndërkohë që ju haroni që Shqipëria në 26 nëndor të vitit shkuar ka marrë një goditje që nga pikpamja e goditjes për ekonominë e vendit ka qenë si pandemia në aspektin e minusit që krijoi në ekonominë tonë. Dhe ne sot pavarësisht pandemisë, pavarësisht disbursimit të mbështetjes për të gjitha kategoritë, po bëjmë një rindërtim masiv që deri tani gjithçka që është bërë nuk është me paratë që morën në Bruksel, po është me buxhetin tonë, sepse nuk mund të prisim ne që të disbursoheshin paratë nga konferenca donatorëve që kanë procedura komplet të tjera nga tona. Jam shumë dakord. Dhe gjithçka po e bëjmë ne. Vetëm një pyetje brenda kësaj. Tani zoti Rama, një pyetje brenda kësaj. Sa para keni shpenzuar deri tani për ndërtimin. Se kjo është një shifër që me gjithë mundimet e mia dhe shumë tjerë nuk e gjej dot ke qeveria shqiptare. Do me thënë nga 3 miliard lek grande dhe 31 financim nga buxheti, nuk e dim se sa keni bërë deri në shtator të torë që jemi dhe vetë. Sa nga këto? Tani, të gjitha janë kantier. Nuk ka asnjë kantier që ka përfunduar. Dakord, po keni një shifër të realizimit. Dhe shifrat e realizimit janë përditësohen çdo ditë, janë në regjistra atje. Nuk gjendet po në asnjë tabelë për përmuajshme fiskale. Dakord. Shifrat e buxhetit që publikon Ministria e Financave, son aty kanë kërkuar. Janë pse duhet të jenë sekret?
Nuk janë sekret në çfarë sekret. Se keni bërë shumë pak pra. Shifrat e realizimit janë shumë pak dhe nuk botohet në asnjë vend. Po ma thoni pse si gjeni transparente dhe dilin çdo ditë updateoheshin në website. Patjetër se ju e përcjellni shifrin digjital edhe websajtin. Transparencë për publikun. Zonj, shifrat e realizimit të investimeve janë nuk dim sa para më zoti Rama janë investuar aktualisht. Po zotrit lutem. Na e thoni. Të lutem, sekret. Zotri, të lutem. Nuk është sekret fare. Po na e thoni. Nuk është sekret fare, nuk jam në këtë moment i përgatitur të jap sa para janë sot ka një sajt që ka ku mund të bëjë këtë kjo zonë. Ndoshta na ndjek Ministria e Financave, nuk ka thevzi se unë po them me përgjegjësi. O ça mua bëti është ky tash? Po them me përgjegjësi të plot se kam kërkuar dhe nuk ka. Po mirë, nuk e ke ti, po të them që sepse është shumë e ulët dhe nuk e publikojnë. Cila është e ulët më? Shifra realizimit do të na çojë Ministria e Financave. Mos zotri, cila shifra realizimit? Ore janë vetë këta. Ore shiko. Bashkimi Evropian ka 100 milionë euro për të investuar. Mo të bëtë të flas, qa janë, ku janë? Bugjeti shtetit e disa ka. A më flas tash i të lutëm të shpjegoj që ti kërkon qiqra në edhe dhe fletë kotë? Më le të shpjegoj, pra, tash i. Po më le të shpjegoj. Po të le të shpjegoj më që po fletë janë në ullët. Qa është realizimi? Realizimi është investimi i kryer në teren dhe pagesa. Ti thua tani janë të ullëta, tani u po të them. Sa janë më po them? Po më lërë më të mbaroj, më. Që është kjo halë i madhë, më. Bashkimi Evropian, i cili ka vënë 100 milion euro për rindërtimin, nuk ka filluar akoma. E ka zero realizimin. E ka zero. Pse se s'ka filluar akoma? Pse s'ka filluar akoma se ka procedura, mor zotri, që janë shumë të gjallë se to. Ne kemi punu me i shpëtësi skëter. Sot ti ke në Itali, njerës që kanë 12 vjetë, 10 vjetë, 5 vjetë, që ka rënë tërmeti, janë për kabina dhe nuk dinë kur të filloj puna. Ti më thumë realizimin shumë i ullët. Ne kemi filluar të gjitha kantieret. Jam shumë dakord, më falë, të gjitha kantieret në zonën jashtë Tiranës me përjashtim të në Mosgat, më një minutë ta mbaroj më çfarë jetë takor, po të flas unda që të ke ardhur të dëgjosh mua. Po bëj pyetje tjetër apo? Po si bën pyetje tjetër pa mbaruar unë përgjigje më. Po se po bie përgjigje për gjë tjetër. Unë s'po them për lekët e Bashkimit Evropian, nuk po them. Do të dëgjoj njerëz në shkollë tani, do të dëgjoj edhe mua. Buxheti i shtetit ka një fond 34 miliard lek, po them, për ndërtimin. Nga të cilat 3 miliard lek janë grande, 31 miliard janë financim nga shteti. Megjithëse shohim këto që tha ty që po bëhen janë hap kantierët e tjerë e tjerë, nuk e dim se sa para janë investuar aktualisht nga kjo shumë. Mor zotë të një dashur dhe njërë tjetër, mor këto janë para të dedikuara. Shifra realizimit faktik. Mor këto janë para të dedikuara. Realizimi faktik është diçka që përdisohet në mënyrë në mënyrë të vazhdushme. Tani çka kërkon ti se kuptoj? Mor shifra pra sa është sot? Kjo transparencë. Sa është sot? Kaç? Pra sa volum punë është kryer deri tani? Po zotë nuk e di, mor zotë, unë i marr në mënyrë 2 javë, 3 javë. Kta i duan çdo ditë. Po mirë, 2 javë shi fundit, sa ishte? Çfarë të them unë? Nuk e kanë profesorë Kusulov kota që se kanë kërkuar vetëm. Tani para 2 javëve thotë se do të. E kanë kërkuar dhe shumë njerëz tjerë. Çfarë pyetje tjetër kishte? Çfarë pyetje tjetër? Jo mbarova këtë kish. Po. Mbaro, po. Vetëm atëherë Lorenzo është për ta. Aty është kantier gjithë. A kanë dhënë inceneratorët? Po. Aty po ndërtohen shkollat në kohë rekord, aty po ndërtohen shtëpiat, aty kanë filluar lagjet. Kta thon, atëherë Lorenz, pyetje. Ai nuk ka një buxhet për ndërtimin e shkollës. Se interferon. Ka një mesazh, ka një interferoj se un jam këtu për t'ju pyetur. Ka një letër. Un jam këtu për t'ju pyetur. Rama, të erdhi një letër nga stafi. Po, me të gjitha gjasat, me të gjitha gjasat zoti kryeministër, dimri do të jetë edhe më i vështirë nga pikpamja e pandemisë. Ja, aktualisht janë 20 miliardë në projekte, 7 miliardë në grant. Urdhë, me që doni kështu aktualisht. Realizimi faktik në terren. Po. Ta mbaj mend të dhe ka regjistru fevzi. Atëre, edhe një herë, po, ekspertët thonë që dimri do të jetë. Lorenz, ngrije pak zërin, lutem. Ja pikpamja e pandemisë. Po po them, këto janë punë për zotrin. Këto janë punë të nisura në proces. Faturat mor zotri që merren nga një kompani që bën një shtëpi këtu, një kompani që bën një shtëpi atje, bashkohen dhe raportohen në mënyrë periodike, nuk raportohen çdo ditë. Jeni vetë jo, ju i doni çdo ditë, merrni me llafe. Ustaz çdo ditë. Po tani kot tani. Për mua kjo është kjo është shuma e alokuar që është në kantier. Nuk thash për ditë, zoti Rama, mos ma transformo, thash në tabelat e përmuajshme. Por zotri, kjo është shuma e alokuar në kantier. Tabelat e përmuajshme nuk janë fare. Tabelat e përmuajshme janë puna juaj fare, kur ti jet për të bërë raporti, do bëj raporti, do merrni vesh. Po, po, po. Mua bëhet ta vazhdoj ta mbaroj pyetjen deri në fund. Ngrije pak zërin. Nga shumë ekspert thuhet që nga pikpamja e pandemisë dimri do të jetë edhe më i vështirë, shtuar këtu edhe me gripat e tjera me radhë.
cilat janë skenaret më të këqinj që ju prezanton juve Komiteti i Politikave dhe cila është vija e kuqe që mendoni ju se mund të mbajë sistemi. Aktualisht janë mbi 250 eca të hospitalizuar. Jemi shumë larg akoma kapacitetet tona të plota, kemi akoma 50% kapacitetet lira. Deri ku mendoni ju se mund të shkojë skenari? Unë nuk mendoj asgjë, unë ndjek raportimet e ekspertëve, ndjek raportimet e autoritetit të shëndetësisë dhe di që nga i pamja e përgatitjes, jemi përgatitur për skenarin e vjeshtëdimrit me kohë dhe strategjia e vjeshtëdimrit është në tavolinën time qenë qeshor. U mbyllëm në pranverë me shifra më të ulta, tani që shifrat janë më të larta. Nuk ka lidhje kjo, mërzotrin, nuk ka lidhje. Jo, pyetja është kjo. Pyetja mund tjetë, ato mbyllëm i prapë. A rezikojmë sërish? Pa tjetër. Rezikojmë mbyllëm i prapë. Atëherë, qëfar duhet bëjmë, sepse një mbyllje tjerë, një mbyllje tjetër, do t'ishte grushti vështirë dhe shumë... Duhet mbaj maskën kudo, dhe brënda dhe jashtë, duhet të respektojmë distancën, duhet mos mblidhemi të bëjmë dasma, duhet mos mblidhemi për të protestuar për muzikë, duhet të lajmë duart sa më shpesh, dhe duhet t'japi se cili kontribut në vetë. Rama, vetëm një pyetje brënda... Cila është garancia që, me qënëse edhe këto të dhëna për... kundështojnë her pas herë njëra tjetën. Një lojë si ajo e maskave. Mbani maskën, mos e mbani, mbajeni sërrisht. Nëse këto të dhëna, cilë të shërë kërë. Jo, e sekund, jo, zotë Rama, kam një pyetje konkrete maskën që bëhet nga qytetarë. Një pyetje ajo, për gjithë. Rekull, mbaroj. Po, mbaroj. Një përgjën mua qesin e botës tani. Po ta kishte, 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 sy gjysë të mbyllur dhe duke vënë duart përpara. Asnjëri nuk e di gjithçka se ku mbaron, se ku shkojmë, se si ecim. Jemi në terren të panjohur. Shohim, bëjmë. Po natyrisht. Lorenzo Migjë. Atëherë zoti Rama ka një pyetje që bëjnë shumë qytetarë. Këtë mas detyrohesh ta mbash kur del në rrugë, është e detyrueshme dhe unë jam shumë dakord për arsye të mbrojtjes. Po me të futur në një lokal, në një restorant apo në një kafe, ku tjerë njerëzit rrin hund më hund dhe kemi shumë foto që treguam te ministri i shëndetësisë, këtë maskë heq dhe fut në xhep. Pra njeriu në ajër të pastër dhe në distancë duhet mbaj maskë, kurse në lokal ngjitur me tjetrin nuk e mban maskën. Ka një paradoks këtë mes? Unë, zotri, personalisht maskën e kam tmerr. Unë, që më shef, e kam tmerr. Kam edhe problemin tim që kam edhe astmën e vjetër që nëse nuk kam frymarrje të vazhdueshme normale mund të kem edhe shqetësime. Por unë nuk i hy këtyre filozofive. Jo, kjo s'është filozofi. Jo, kjo është pyetje konkrete. Pse jashtë infektoke dhe në lokal mbyllur? Ja ta shpjegoj. Kjo është filozofi popullore. Unë nuk i hy këtyre fare. Unë thjesht dëgjoj çfarë thon ata që e din të punë. Jo, kjo është për arsye ekonomike apo është për arsye shëndetësore? Sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe çdo vend tjetër, Franca nëse doni ju, ka vendosur maskën për jashtë apo ka ndaluar baret? Vetëm restorantet një distancë, me distancë. Nga ana tjetër, Blendi, në Malinezi është vendosur që asnjë tavolin të mos jetë më shumë se dy persona në këto momente. Ne nuk kemi një rregull të tillë dhe mendoj që dhe kjo është e nevojshme. Dhe klubet e Shqipërisë mendojnë që është e nevojshme që t'i ndajmë detyrat, secili të bëjë detyrën e vet ta bëjë mirë dhe juve të informoni publikun, po mos jepni mendime për gjëra që nuk i dini. Ju po japni realitetin të vendit. Jo, juve personalisht dhe gjithë gazetarët. Gazetarët janë informus dhe mbi bazë të dhënave që marrin nga të tjerë. Po, kalen të se na morë shumë kohë. Se çfarë bën virologjia, juve nuk keni ju që duhet ta thoni dhe më shumë i ngatroni njerëzit me këto brojo pyetje logjike apo jepni drejtim. Moj zonj, vër maskën, dëgjoj këtë gjë. Vër maskën sa herë del nga shtëpia, këtë bëj. Dhe i shkon dhe i jesh duar sa më shpesh dëgjoj. Nuk kam nevojë. Laj duart sa më shpesh. Ruaj distancat dhe kur shkon në restorant, mundohet të shkosh në restorant sa më pak, kur shkon të heqësh maskën se nuk hahet me maskë, dhe filozofit popullore, lërja atyre të iluminatit dhe mos u ngatroni me filozofi më shpyetje. E lidhi ju tash me të punën, bëkni mua sigurisht e mbledh. Jo më jo, moj zonj, jo më shpyetje. Po ne nuk kemi asnjë rregull në këto momente se sa njerëz lejohen të ulen në restorante të brenda. Moj zonj, ne kemi të gjitha zonj. Në Amerikë del Fauci,
Në Francë del drejtori shëndetësisë, për masat tu na del kryeministri, prandaj ti kërkojmë ty netore se. E dim që ti s'ke lidhje me këtë punë, ti thua çfarë thon ekspertët. Ti mund të bësh humor sa duash. Po tash ti mund të bësh humor sa duash. Ose prandaj ju drejtohemi. Ti mund të bësh humor sa duash, po un po të them ty. Po jo, un të them ty me që e ke pasion të merresh me mua dhe mirë bën se në fund fund me këtë do merresh. Po, she, patjetër. E ke pasion dhe do vuash shumë. 22 vjet në pushtet. Do vuash një boshllëk të madh kur mos më kesh mua, ke më parë. Do biesh në depresion. Larg qoftë. Mbaje mend, s'do kesh me këtë merresh, po me që e ke pasion me rëndë, po të them, je shumë i fokusuar ke unë dhe nuk e ke parë presidentin e Amerikës që flet për maskën çdo ditë. Po në krasoj. Nuk e ke parë kancelaren e Gjermanisë që flet për maskën çdo ditë. Nuk e ke parë presidentin e Francës fare ti, që del dhe thot 3 herë ka dalë gjithsej. Nuk e ke parë fare më 3 herë ka dalë gjithsej. 3 herë ka dalë gjithsej që është drejtuar kombit vetëm për lockdownin dhe për masat. Ti je shef. E shoh çdo ditë. Po, ti je shef kur i drejtohet kombit. Unë po të them drejtorin e shëndetësisë, ministrisë shëndetësisë. Dhe po të them çdo ditë, dhe shkencëtarët, çdo ditë në Shqipëri, nga dita kur ka filluar kjo punë, çdo ditë dalin ekspertët dhe japin të gjithë panoramën dhe thonë që kanë për të thënë. Po ju e nuk i t'i gjoni ekspertës, ju i t'ini vetë këto bude ekspertëve, i t'ini me televizor edhe me portale. Tani unë bëjnë dhe tyrën ti me zotri. Zoti Rama. Po, zoti Rama. Unë nuk jam ekspert. Tani mos bëni si ekspertu. Unë jam njeriu që kam detyrën që çfarë thon ekspertët, ta kthej në vendim. Dhe këtë vendim ta mbroj duke dëgjuar ekspertët. Tani do gjej Raki Blari, nuk do Raki Blari. Zoti Rama. Pyetja ime është kjo. Ju thatë që do ta bëni gjobën tek fatura e dritave. Ka. Por fatura e dritave, zotëri, është një kontratë që e ka miratuar enti rregullator i energjisë, që është i pavarur nga qeveria, dhe atje mund të ketë vetëm çka ka miratuar ai. Ka miratuar që të ketë vetëm të matet energji elektrike. Dhe qeveria nuk ka të drejtë të fusi aty çka doj qefi të tjera etj. Historira gjobash, ku diun se mund të futesh edhe gjobë për një gjë tjetër, jo vetëm për maskën. Pra është një kontratë mes shtetit, ta mbaroj. Është një kontratë që ta mbaroj. Është një kontratë që ka bërë, është i miratuar nga enti rregullator i energjisë dhe është bërë edhe e dyta, të paktën meqense nuk pranoni, meqense s'pranoni që Shqipëria ka rimbursimin më të vogël në rajon. Se ka, atëherë prano që Shqipëria ka testimet më të ulta në rajon. Dhe pse i ka? O zotri. Po. Edhe njëherë tjetër. Edhe njëherë tjetër. E para punës njëherë, lëri ekspertizën se nuk jeni ju ekspert. Por po pyeti çfarë ekspertizë tani? Dhe nuk jam unë ekspert. Më dhe fakte konkrete për ti. Unë jam këtu të të përgjigjem si kryeminist. Unë jam këtu të përgjigjem si virolog. Për virologji, ke këtë vajzën. Jo është politikë, jo është me virologji. Jo është politikë, nuk është testimi është politik, nuk është virologji. Dhe po të shpjegoj. Testimin zotrin nuk e vendosun që ta marrësh veshti. Nuk e përcaktojnë as kapacitetet, po, se kam dhënë që ditën e parë, që ne mund të testojmë, aq sa do kërkoj komiteti ekspertë. Po pse për maskën i referohesh OPSH-s edhe për jo për testimet atyre? Se kjo është standardi dyfisht. Kjo është një çështje e leximit të OPSH-s. Ti nuk e lexon dot OPSH-n. Unë lexoj OPSH-n që çkem me të. Ja ta shpjegoj. Dhe po të them, OPSH-a thotë testim. Do të shpara për dije. Edhe për mënyrën se si do vilen gjobat. Po pra po kjo çështje. Jo, do ja ka ose në shoqë. Ja ka ose do blidhe gjobat. Nëse nëse mua më komenton atë hominën, atë do bëj dhe unë. Jo, unë po të përgjigjem. Dhe po të them, ti nuk e lexon dot direkt OPSH-n. Pse? Se lexon dot. Shumë e thjesht, sepse që të lexosh OBSH-n duhet ta konsultosh me ekspertët. Po me ekspertët kam konsultuar. Dhe ekspertët që konsulton ti janë ekspertë të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Po patjetër, po patjetër. Unë konsultoj komitetin e ekspertëve të Republikës së Shqipërisë. Por ekspertët e OBSH-s mo. Ligjor. Por Fauçi. Dhe po të përsëris. Ju citove Fauçin. Fauçi thotë testime në masë. Ti the Fauçi. Testime, ka thënë. Edhe ti thua ekspertë po dësta, më bëhet kot. Për faturat e dritave. Një orë për faturën e dritave të pyet. Është e vjetër historia që OSHE-ja apo ISELSA-t apo janë agjent që bëjnë mbledhjen e detyrimeve të caktuara. Dhe kjo Raki Blar është një betejë. Po lëre më mos bëj me dorën ndesë për të rëndë. Po çke mëse nuk ta bëri ty kërkoj mua fjalën. Po ç'është kjo gazetare që fjalën po çke? Agresiviteti tani me mua ti do të intimidosh gazetarën. Rriflet me ty. Po çke ti do të intimidosh gazetarën? Je përgjigje. Nuk ju ndërro. Rrit ta japun fjalën sa të mbaroj. Kjo agresivitet dhe intimidim. Nuk ju ndërro. Intimidim. Po.
Për pjekje, për intimidim. Unë po flas me drejtuesin e emisionit. Ti nuk flet dot me drejtuesin e emisionit kur flas unë këtu, sepse unë flas me publikun, po ti çfarë ke ardhur? Ti ka ardhur për publikun? Ora, a ka mundësi ti përgjigjesh Raki Ballarit mos merresh me? Ti ka ardhur për zotë Rama, do i përgjigjesh Raki Ballarit për Oshen? Rama, do i përgjigjesh Raki Ballarit për Oshen? Zonja flet kur diaj. Ç'është ky nivel se u? Po a ka mundësi ti përgjigjesh Raki Ballarit? Ka marrë për drejtuesin e emisionit, ka ardhur për publikun. Në rregull, në rregull, ja jap unë fjalën zonjës. Ti përgjigjesh Raki Ballarit. Unë jap fjalën, po kur flas unë. Dakord, ajo flas më që do ajo bën me dorë. A mund ti përgjigjesh Raki Ballarit? Po i them që OSHE-ja do t'jetë agenti që do të mbledhë këto. Është shumë e thjeshtë, përdor gjithmonë. Dhe qeveria, duke qenë se kjo është një luftë, është luftë kjo. Sepse për mua është luftë që mos mbyllemi prapë. Se mbyllja prapë është shumë e rëndë për gjithë. Dhe rrezikojmë the. Se po patjetër rrezikojmë gjithë. Gjithë rrezikojmë. E pat, fillojmë Paris. Deri në 9 darkës. Po, 9 darkës deri në 6 mjesit, sa të mësohen me atë, pastaj vë 6 darkës deri në 6 mjesit, pastaj do të rrini në shtëpi jeni që jeni, po. Sepse kthehet mbrapsh. Pra theu OSHE-ja, dhe unë dua që gjithë shqiptarët ta kuptojnë këtë, mos dëgjojnë filozofira si këto filozofira që bëjnë gazetarët, po. Edhe mos dëgjojnë filozofira si ato të Illuminatit që jep Raki Ballari live. Non stop a thua se është mbledhur aty, a thua se është mbledhur aty, a thua se u mbledh aty presidenti me bashkë dhe u gjallë në sot. Si the Raki Ballarit që mos flasi pa dëgjuar ekspertët dhe ti mos fol çfarë politikash bën televizionet se kanë kryeredaktor. Patjetër flasu. Unë e di ëndrrën tënde të vjetër për të bërë kryeredaktor televizioni, por nuk e ke. Nuk e bën RTV-ja mori vendimin, nuk e dha. Nuk flas. Newsi do japi. RTV-ja aty, RTV-n e komandon vesh. RTV-ja nuk është, RTV-ja nuk është. Por ai RTV-n mor komandoi në rregull. RTV-ja nuk është komandoi RTV-n. Është në rregull me atë. Fationa, do për të e do përgjigjen. Për shkurt vetëm një fjalë. Çfarë? Ai harroi pyetjen, Leo. Mirë, Fationa pyetje. Zoti Rama, ju flisni për vjeljen, vendimi i Këshillit të Ministrave flet për vjeljen e gjobës nga ana e OSHE-s. Patjetër, po. Ndërkaq, OSHE-ja ka një regjistër të atyre që quhen krye familjar. Ka një regjistër të personave për çdo familje të cilët kanë lidh kontratën. Tani, jo të gjithë ata që zhobiten për gjobën janë krye familjar. Database-i OSHE-s është vetëm ai krye familjarëve. Si do procedohet kur gjobitet dikush tjetër i cili nuk është krye familjar? Që s'ka kontrat me OSHE-n. Që s'ka kontrat me OSHE-n. Na i lërë ne këto shqetësime, mos u shqetëso për këtë, shiko virologjin. Ose do na i falin në fund. Do të falen. Rama, ju s'ke një përgjigje për këtë. Shiko virologjin, këto shqetësime na i lërë. Nuk keni përgjigje. Atëre... Jo, e kam përgjigje dhe përgjigja është shiko virologjin, këto shqetësime, si do mblidhet, si do bëhet krye familjar. Po këto janë shqetësime për qytetarët. Nuk janë fare për qytetarët. Ajo që mua më mahnit është që po të shikosh tani Facebook-un e Fevziut, pyetjet që bëjnë nga qytetarët janë pyetje me sens, janë pyetje që kanë kuptim, janë shqetësime reale. Pyetjet tuaja janë një konglomerat, janë një konglomerat njerëzish që nuk dinë çfarë janë. A janë virolog? A janë historian? A janë ekonomist? A janë financier? A janë gazetar? A janë analist? Apo që janë? Kjo është historia. Po mirë, do komentoni dekani i fakultetit gazetarisë e bleksonet gazetarie. Ato e këtë detyrë ta bështi. Po pra, jo, jo, unë kam një manzir pak paketën e tretë. Jo, gazetarin, se fute këtë loj kulture këtu që vinë të gjithë dhe flasin gjithë për qarë. Jo, më pytje po të bërë pytje konkrete. Paketa tretë, ja, si kërë. Ti kuptove, Fevzik, këtë gjë, ke kuptuar më herët nga tjerët, që nëse një televizion luan sonatën e hënës dhe një televizion tjetër dalin tre që pthyen pianon, audienca është aty ku thyet piano. Këtë ke kuptuar ti dhe kjo është e vërtetë. Vazhdo e pak sinkronin. Por në të gjitha rastet, ne jemi gati, dhe do të jemi gati për paketën e tretë në datave 20-25 maj, duke parë gjithmonë dinamikën. Dhe përsëri do të jemi në gjendje të pa gjithmonë dinamikë. Po, dinamika si është dinamika ushtuar rastin. Dinamikën ushtuar, rastin ushtuar. Nuk e shef ti pra. Ushtuar rastin. Se shef do ti dinamikën. Dinamikën e shikojnë ekspertët, dinamikën e shikojnë institucionet, dinamikën e shikojnë qeveria. Ti të vetmen detyrë që ke, që ato që them unë ta transmetosh siç e them unë, nuk e bën. Ti shtrembro fjalën time dhe vjen këtu bën pyetje mua mbi bazë shtrembrimit tënd. Po kam shtrembrim fjalën. Po më thon një rast, më thon një rast. Nuk e vetëm. Ju jeni. Më thon një rast ka shtrembrim fjalën tënde. Kush më shumë e kush më pak? Kush ju një rast si mund të flasësh një rast apo ju jeni gjithë. Ku si mund të flasësh? Kush më shumë e kush më pak? Juve merrni e shkruani. Cili është rasti? E deformoni, pastaj vini e bëni pyetje. Kur ne të flasim ty thua mos na fusni si që ajo të gjithë. Po të them unë gjithë politikanët atje jeni katastrofë. Po mbyllni këtë vend, po shkatroni. Më e bukur është që mirun,
Po ti, që je kolegu i ti, e ke bërë verifikimin më para? Po e kërkuan më zotri kolegu. Unë e thash, po, se secili do të verifikoj deformimin e vetë. Unë e qarë fare paketet tre tua. Fua paketet tre, që do më shkë? Gjënë i gjënë. Ja, nuk do më bërë. Atere, zirë pa që kërkuan më njërës publiku. Pram do një njërës publiku, pram. Që njërës ma e thot, ajo thot paketet tre tua. Jemi gati duke par dinamikën. Do ta kemi një paketet tre. Do ta kemi një paketet tre. Duke par dinamikën. Po pra, dinamikën po. Diskutuar, e kësha diskutuar në maj, e futa për ju po. Kur dinamika? Bëjmë marveshje. Kryeministri, jo, më radhë, s'ka rëndësi dhe mund të ndërpresim një tjetërin kur kemi gjyra për të thënë. Por kryeministri nuk ka pse komenton pytjet. As të vëj epitete... Jo, mërë zotë, s'komenton pytjet. As të vësh epitete virolog, gjitholog, që janë këto të ashtë. Shiko, ju duhet shikoni... Ju duhet shikoni punën tuaj. Gjithë në gjithë po unë po flasë për... Ju duhet shikoni punën tuaj, keni arë për të nga përgjigjur. Po tjede. Keni arë për bërshot, komentoni... Atere, ju shikoni punën tuaj, atere. Po dhe ne pytje për bëjmë. Bëni pytje, dhe këto komentet pasaj që kjo... Po s'bëma si koment. Po ti komentoni pytje komentet. Ajo së një Se ma bëni të... Po të bëj gjërë më normal. Se ma bëni të... Do të bëj gjesh pytje së ke rezervon të drejtën... Zonja Zotrin, këtu janë profesionistë, unë nuk i shofë Zonja Zotrin, këtu janë gjithë profesionistë... Jo, më zonjë stash se është zonjë, nuk më posha Zotrin. Stash se mos të... Jo, më zonjë stash për... Tani... Ka pasur denoncime. Bile jam i zhgënyer se thash shikyr pash një fytyrë tre këtu. Do të dëgjoj në gjë tre. Jo, më me këtë. Jam i zhgënyer. Me këtë ka virologuar, po aq është virologuar nga e virologuar ama salloni. Ka akuza konkrete Partisë Demokratike. Mikrobin e sallonit dhe flet. Partia Demokratike ka bërë akuza konkrete kundër jush. Tash si Partia Demokratike, urdhë. Partia Demokratike ka bërë akuza konkrete kundër jush. Që synojnë, do të thonë në pikën kryesore kanë kulmuar së fundmi tek çështja e inceneratorit. Basha ka pasur konferencë shtypi, ma nxjerr pak material numër 3 lutem. Basha ka pasur konferencë shtypi sigur, sigur ishte konferencë. Nxjerrjani palaços, përballeni me palaçollokun dhe gënjeshtrat e tij, siç ja nxjerrim ne. Përballeni palaçon me premtimet që ju ka bërë shqiptarëve. Nxjerrjani kur thotë po bëjmë gati paketën e tretë, sepse paratë e tjera i çon me lopat tek oligarkët. Ta përballni mashtrusin që ka thyer çdo premtim para shqiptarëve këto 7 vite. Çështja po. Ja, dëgjoj, një sekondë. Tani Për te i argumentit, nuk me ndonë që në momentin kur nxjerr këtë lloj fjalori duhet vësh një pull të kuqe këtu, se mund të ketë fëmijë, mund të ketë vajza dhe djem që shohin këtë që janë i moshë që... Qa gjuhesh kë? Qa gjuhesh kë? Tani, sa më keq ishit juve... Qa gjuhesh kë? Ja, dakord. Unë nuk jam dakord me këtë gjuhë, por po ju them që jam akoma më pak dakord me këtë gjuhën tjetër. Nxjerr pak 20-ën? Ja, ta tregoj tani. Njërë në muaj. Të lutem, 20-ën! Nuk jenë keqë për Lurin, po. E dua shumë, po. Na i shpull njerë muaj, kur e meriton, duhet t'ja japësh, sepse është kusht i dashuris, kusht të rehë të do. Si mund të është i kusht të rehë të do? Mund t'a këtë nga përvoja? Kusht të rehë të do, e para punës njerë, është fjallë popullore. Po edhe palaço, fjalë popullore është, në çfarë konteksti përdoret? Tash ja, nëse do të bësh vetë këtë, pastaj po them këtë, po them që për mua dhe kjo sjellje nuk është korrekte. 1 minutë, 1 minutë. Jo, më jo, fare, fare. Ka ndryshim shumë të madh fëzi midis retorikës dhe sharjeve të rrugës. Janë dy gjëra të ndryshme. Një shpull se kush të rrehet të do është retorik, është oratori, është mënyrë të foluri. Dhe një shpull se kush të rreft të do e dëgjon Në çdo gjuhë të nivelit të lartë të luftës oratorike. Një politikan që pretendon të bëhet kryeministër, që del dhe shfryn ashtu në atë farfeje, është minimumi për t'i vënë një pullë të kuqe, që ti ke ti s'ke faj se ti ai po bën. Po vënë një pullë të kuqe dhe thuaj më i lartë. Po ju mbani mend që keni thënë ish kryeministrit në podium? Çfarë ju janë zorën mediat? Çfarë i kam thënë? Çfarë? Ishte për pullë të kuqe? Çfarë i thash kullat? Cila? Rrot kë, i thoshë nga mbrapa. Jo, jo. E ke pranuar ke Fevziu? 1 minutë. E kam thënë me mendje atë. Ajo, 1 minutë, 1 minutë. E ke pranuar ke Fevziu? 1 minutë, 1 minutë. Atë shprehje unë thash me zë të ulët dhe me veten time. Ti e more
dhe e nxorën televizor. Po. Ajo nuk ishte fjalim, nuk ishte për t'ja thënë publikut, jo, nuk ishte komunikim me publikun. Po t'ja thënë Sali Berishës para. Se që ne jemi jo fare si ishte për t'ja thënë as Sali Berishës, me që e ke merak, po ishte thjesht një shfrymë imi, siç kanë gjithë njerëzit, unë njeri jam, siç unë nuk po them që jam këtë, një ëngjël i rënë nga qielli, unë kam shfrymën e mia. Siç kanë të gjithë njerëzit kur janë në privat. Ti e morë nga goja ime se e sillja atë, çka kisha atë atë, ABC-n. E vjet e goja ime dhe ç'a të kapim në gjë ke mimika këtij rregull. Ska publik, ska ti e bëre, po mirë, më ti bëre punën tënde, po nuk mund të thuash që ai ishte komunikimi publik. Dakor. Se ju thatë, po. Kjo është skandal. Ky pretendon për kryeministrin të flasim me këtë gjuhë. Po me që është pretendent, që s'bëhet kur kryeministër, hajde se bëja falin. Ju do keni qenë opozit. E mbani mend se keni thënë në përshtatje për mitingje. Çfarë kam thënë? Çfarë? Çfarë s'ke thënë? Po më thuaj çfarë? Mandi se po. Ore, më thuaj çfarë? Se dashuria nuk ka lënë nëpërmjet drurit edhe në politikë. Kjo është gjë. Nëse unë të them ty, kush të rreft të do? Është e kundërt ato ti bëni. Nga nëse të do nuk e rre. Ti je palaço, ti je kriminal, ti je ajdut, ti je drogaxhi, ti je legend, ti je qembirçeni, këto nuk janë komunikim, këto janë ai ka thënë Ilir Metës niveli që ngjitesh si Ilir Meta pas kucës. Këtu e mban mend atë fjalën? Meta pas kucës është alegori. I hani ato që patjetër, më patjetër, patjetër. I hani ato që thotë. Meta pas kucës është alegori për të ta kujtuar të shprehen. Por është përdorimi i gjuhës në mënyrë atë tillë që efektin e bën dhe niveli nuk bie. Për të vjedhur vota dhe vjedhin vota për të vjedhur Shqipërinë. Patjetër, po kjo nuk është drejtuar tek një person. Fenomeni, fenomeni i vjedhjes së votës për të vjedhur Shqipërinë është tjetër gjë dhe kur them dy tjerë do të thotë kadral numër 5 është niveli ky është gati prit niveli Teto Olga dhe Koçi në demokraci e kupton ti play pesa kush ishte Koçi plani është milva ekonomi të japi dorëheqje nga deputete të komandohet nën kryetare të hiki kjo nën kryetarja 3 4 apo 5 atje dhe të firmosë shkresën për çuar të paktën 100 milion tek inceneratori i Tiranës. Dëgjon ata të cilëve ju jep paratë e shqiptarëve për inceneratorët. Se si në këtë kohë, ku njerëzit kanë kaq shumë nevojë për ndihmë, lekët që u ambledh me pikatore familjeve në nevojë, bizneseve në faliment, ja jep me lopat inceneratorëve 2 milion euro vetëm javën e kaluar. Zotë Rama, çështja e inceneratorëve është çuar dhe në SPAK nga Partia Demokratike, është bërë thirrje prokurorisë. Dhe ndërkohë rezulton që të paktën 3 inceneratorë, ai i Elbasanit, ai i Fierit, mos gaboj Tirana, janë tre, po, janë me të njëjtin person. Më nxirr pak, un pash një investigim të Birnit. Fevzi, serioz, i cili tani Fevzi, un do tash të bëjmë marrëveshje fjalë. Do flasim për vizionin, për projektin e mbetjeve dhe për realizimin, apo do të fillojmë me emri, është një person, është një kështu. Jo, patjetër. Dhe kjo është e rëndësishme. Po fillojmë me persona, mlidhuni bashk, un smerë me persona. Është ky investigim. Nuk më duhen fare këto. Këto janë. Çfarë duan? Çfarë është kjo? Kjo është një e shkruar nga dikush. Çfarë më duhet kjo? Është shkruar nga një rrjet i cili merr me investigim. Po nuk intereson fare, po nuk financohet në nivel ndërkombëtar. Po nuk intereson fare më pse. Atëre pyetesh drejt për drejt. Lajmi se më vetëm një person që nga që i merr nga gjithë senatorët e Shqipërisë. Po s'është fare kjo, po nuk po s'është kjo. Fare, fare. Po jam ata nxjerrur fare. Po nuk më intereson fare, o zotri, nuk më intereson. Më pak 18-ën. Ja, më ja, kjo është 18-ën. Tregon, ja ku i ke. Po. Është e njëjta kompani, përfaqësohet gruaja, burri dhe një tjetër. More, nuk më interesojnë fare gram dhe burrat e botës. Unë, di të them kaq, kam donit meri me, donit ju ta shfrytëzojmë të rast që shqiptarët shohin qa është bërë, qa po bëhet dhe qa ka që më bërë, apo do i meri me lafe. E ka bërë një rjetë që financohet nga ndërkombëtare, apo pasaj se ka bërë një rjetë që financohet nga ndërkombëtare, qa ka gërë. Se më një njeri, pas ka marë 500 milion e euro të bënda, edhe njërë tjetër, bëga 7 kompani një me grunë me këtë dhe meta. Ore, ato 500 milionët ju i keni jeni mësuar me këto 100 milionët dhe i përsërisë një si një jermë, po janë të pavër të da. Ka mundësit me do i me inceneratorët? Po, urdo. Ku është inceneratori Fierit? Ja, ta nxjerrin atje mbrapa, hapu këtej, ose rriti me kurisë ti shef dhe me këtë pjesë mbrapa. Ore, urdhro, ja i incineratori Fierit. Ai aty ato janë mbetjet. Këtë keni sjell ju, po. Ky është incinerator, ky është. Po, po ai ai. Ky ekziston? Po, po. Apo jo, është bërë fotomontazh, është HD. Ekziston, po s'ka asgjë. Një minutë, një minutë. Fevzi. Po. Ato andej është partia jote dhe është si do luli mbetjet. Kjo është tabelë elektorale këtu. Jo, më jo, është janë fotografit po. E mbetjeve që prej 30 vjetësh kanë helmuar gjithë fjerin ato. Kjo është Shqipëria që juve... Kjo është Shqipëria gjithë me Shqipërisë është prapë shumë. Zotri, po. Nuk janë aty prapë. Aty janë se nuk punon ajo. Një minutë më të lutëm shumë. Nuk punon ajo. Një minutë më të lutëm shumë, një minutë.
Ja dhe investimi janë aty. Mora ka mundësi tash të flasni. Janë aty prap. Mor të lutem shumë. Është Shqipëria e 30 vjetëve. Ajo është Shqipëria e 30 vjetëve. Edhe sot, atëherë. A ka mundësi të flasësh? Po edhe sot pra. Po më pëtani se nuk do. Doni tash po tash po tash po çam ndërpretesh. Po se po fillon Shqipëria 30 vjetë. Çfarë thuash për mend? Sa gjumlesh ta them. Ato janë ai është vizioni, programi, qeverisja e Partisë Demokratike. Nëse ne do kishim atë vizion, atë program dhe atë qeverisje, do t'i linim ashtu edhe për 30 vjet tjera. Ne po ndërtojmë këtë. Çfarë? Ora ku është ky? Ja, më ja kuqe, ja kuqe. Si do bëni marrëveshje? Ja kuqe. Vazhdo nxjerrit tjera se ka apo. Edi Rama nxjerrit foto e vë PD aty. Po ajo PS atje. Ajo mund të jetë PS. Se kështu është dhe sot që flasin ne. Gjysma e Shqipërisë. Po janë dalur atje. Jo, faktë për të dalur zotri. Le të dalim në prostari, se ato nuk janë. More zotri. Si mbetje, sepse inceneratori nuk punon në këto momente. Ora punon inceneratori tjerë. Zotri, a ka mundësi? Punon inceneratori çash këtu më bet. Ora ka mundësi? Nuk punon, mor pyetje. Nuk punon. Nuk punon asnjë incinerator. As Elbasani, as Fieri, as Tirana nuk punojnë. Është 3D. Nuk punon. I ka marrë të gjitha legët ai. Njeriu atë nuk punon. Do flasim ne. Po, punon, as punon inceneratori. Ai ka marrë 25 milionë deri tani. A do flasim të shikojmë po. Kjo është një pazar kot. Po, o më jap ti po i pyesim ju si kështu. Po lini më të fort. Po po ti s'po shtron pyetjet ti po jep verdikt këtu. S'punon asnjëri. Ti po bën propagandë. Mos po bëj propagandë, ato janë fakte, ajo është Shqipëria e 30 vjetëve. Mos zotri. A 30 vjetë në jotja ama. Edhe jotja. Po ti ka filluar të dinë po Shqipëri shikoj si ke lument. Rama, e ka në konkret. Punon inceneratori Fierit. Stop. Punon inceneratori Fierit? Po si ske si të vjen. Të lutem, a ka mundësi mos merresh me zonën e Medinit? Si të vjen zor. Po si e ke Tiranën, mos? Si e ke Tiranën? Tirana është mbushur me plera. Është nga qytetet më të papastra. Ah, ti e ke me qytetin, me bletën e Meduria. Kemi ardhur tani do flasim për këtë, për qytetin të sjell Lali nën, të rregullon Lali. Tash të flasim për këtë pjesën këtu. Ai të rregulloj. Po patjetër. Të rregulloj Lali më të punë. Unë di, unë nuk merrem me mbledhjen e Meturinave në Tiranë. Unë di, unë kam marrë për flas për këtë. Lali t'ia ke lënë gjitha dhe lirën e pallateve, edhe lopën e rrugës së Fierit, po në Tiranë. O zonj, je këtu ti, kemi ardhur. O zonj Rama, bëra pyetje, punon inceneratori Fierit? Tani, në çfarë? Kam se t'japësh përgjigje sa? Sigurisht po them. Nëse unë ndërpritem në çdo 1 minutë, unë nuk flas dot. I ndëryrë vetë zonj. Do më lë zonja apo ndëryrë apo zonj? Po. Kam se flas me shkollakun, me shkollakun dhe jep përgjigje. Po. Po në ndërpres vetëm kam një propozim. Atë themin e me radhë pytjet që kemi për inceneratorit. Po që pytjet do thoni ju, më unë bëjë për gjithë fevziu, më ka bëri pytje fevziu. Pytja është, punon inceneratorit fjeri. Po, këtë më po të them për edhe jërë tjetër, po. Që ajo është situata e 30 vjetëve që është si e do Partia Demokratike dhe 30 tjera. Ajo. Kjo është si e dua unë dhe si e duam ne Shqipërinë në aspektin mjedisor. Urdhëro se qa bëj dhe çfarë bëhet nëse nuk bëhet kjo, dhe urdhëro se çfarë po bëhet në Fierë. Dhe në dhjetor, punon sot. Më dëgjoj më një sekondë, mos e mos bëj më shumë. Nuk ka mbaruar investimi. Ah, në rregull. Po, si në rregull? Në rregull çfarë? Nuk ka mbaruar investimi. Dhe ta shpjegoj edhe pse s'ka mbaruar. Por në dhjetor do vini, ju ftoj, ju nuk vini se ju shihni nga televizori, të shikoni që do filloj puna atje në Fierë. Po kështu Elbasani. Nuk puno ka Elbasani. Ky më thoshe që parë nuk prodhon energji. Urdhë Elbasani. A i është Elbasani. Këthe po, këthe. Po të dëja. Po. Më lëble. Po të dëja. Dhe ja ne. Në regull. Ashtu. Tari kjo është propagandë, sepse ka si, një gjë. Si propagandë. Kjo është propagandë. Mor zotri, janë rreshtë rreshtë. Pushteti lokal i Partisë Socialiste në Elbasan nuk merë në dorëzim inceneratorin se nuk ka plotësuar kontratën. Nuk punon. Ishte lajmë në gjithë shtypin. Nuk jep përgjigje kësaj. Pse nuk e merr pushteti lokal i Elbasanit? Elbasani nuk punon më burr. Po Elbasani nuk është incinerator, kapsulon mbetjet. Nuk djeg. 3 herë është ndez gjithsej. Po tash 3 herë është ndez. Po. Shkullak. Në qoftë se incineratori i Elbasanit qysh prej vitit 2017 prodhon energji. Sa? 1 minutë, 1 minutë. Sa? Se duhet të jetë e faktuar diku. Në qoftë se incineratori i Elbasanit impianti i mbetjeve më saj, prodhon energji që nga viti 2017. Në qoftë se energjia e prodhuar nga ky impiant ka shkuar për nevojat e impiantit, po ka shkuar. Dhe teprica është hedhur në rrjet. Dhe në qoftë se kjo është një sahat e aty e OSHE-s dhe impianti prodhon energji që nga 2017-a dhe arsyeja pse nuk ka marr asnjë kokë lekur për këtë, është sepse autoriteti si quhet ai i energjisë
nuk i ka dhënë çmimin dhe ata janë në gjyq. Ti a do dalësh këtu dhe thuash që unë o shqiptar jam një njeri që flas pa lidhje sepse Edi Ramën e dua shumë. Do dalësh sepse është kulmi. Do dalësh këtu kompetent. Do thuash që nuk prodhon. Ka qenë 2017 zotëri që prodhon energji. Nuk thash nuk prodhon. Ka çfarë the? Bëj këtu the. Ma the mua jashtë, s'ka prodhuar energji as i ditë. Nuk është sot. Prodhon energji që në 2017. Po ku e ke dokumentin që prodhon? Ha? Ku e çon të energji? Unë ta vër, prodhon energji që 2017. Sa energji? Tani unë nuk jam nuk jam faturisti i EOS-s. Prodhon energji që 2017. Po nuk e përdor për nevojat e veta energjinë. Pjetë të prisën e hedh në rrjet. Nuk ka marrë as 100 dark sepse autoriteti rregullator i energjisë nuk i jep atë çmimin. Çmimin as, por nuk ka rëndësi kjo, unë po them prodhon energji. Dhe energjia e prodhuar nuk është në fjalët e mia, është në sahat. Në qoftë se ti do shikosh sahatin, do dalësh këtu dhe të thosh që dashuria ime për Edi Ramën është kaq e madhe sa më është kthyer në një verbri dhe unë patjetër duhet të them që po do asgjë, do dalësh. Rregull. Po Fieri? Kaq. Fieri? Po kam gabim, e kam gabim. Po rregull. Po Fieri. Po ju mos e këto. Mos e zgjasim më ai thosh gabim. A mund kur jeta të kesh gabim, ti mjafton të informohesh. Jo, informohu. Kur nisë kur përfundon? Fieri, pra Fieri. Kur përfundon Fieri? Fieri përfundon 90 orë. Tani, në Fier, pse s'është vënë? Ta shpjegoj më kohë. Në Fier ka pasur një vit e gjysmë vones. Jo për shkak të investitorit, po për shkak të palës ton. Pse? Sepse ishin protestat, sepse ishin bllokimet, sepse ishin përpjekjet për t'u thënë ore jeni të vete, këtu nuk po vihet që të lmoheni ju, këtu po vihet që të shpëtoni ju nga helmet, dhe është ndryshuar vendi dy herë, dhe kjo nuk është e investitorit. Po këto nuk i di. Jo, unë nuk i di investigimin. Unë kam takuar ata banorët atë sezon. Kushon mbaroi. Jo, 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 më drejtova. Jo, mbaroi. Të mbaroi pastaj fol. Kushon mbaroi. Ti më akuzove që si di dhe unë nuk di. Kushon sepse jeni përgjegjës për një helmim të dyfish të këtij populli me ato që bëni. Unë kam folur një për një me gjithë ata banorët e asaj zone. Helmimi i plerave dhe helmimi juaj që i merrni gjërat gjysmë të vërteta jo. Dhe gënjeshtër jo. Më të madhe se gjysmë të vërteta nuk ka. Ju keni vendosur të ndërtoni zonja ka qenë terren zoti Rama. Jam sigurt që ju s'keni qenë atje. Zonja ka qenë në fushën e mbzeqes. Zona ku ndërtojnë incineratorin. Nuk do të pyesim ty fare se ku ndërtojmë ne. Ti ke për detyrë të japësh informacion. Po jo, un po jap informacion. Të japësh informacion dhe jo të shesësh gjysmë të vërteta. Kam përcjell zërin e qytetarëve që kundërshtonin, që kundërshtonin gjysmën e vërteta. Dhe shitja e gjysmën e vërteta është helmimi më i madh që i bëhet popullit shqiptar. Në Fier, një vit e gjysmë është vonuar investimi për shkak të ndalesave, pengesave, protestave, bllokimeve. Është ndryshuar dy herë vendi. Kjo nuk është dhe në mes. Kjo është e vërtetë. Më le të mbaroj më se unë nuk them në njerë gënjeshtra, unë të vërteta them. Jo. Po nuk them në njerë gënjeshtra, unë lezë të qeshej. Unë them vetëm të vërteta, unë nuk them gënjeshtra. Unë jam 2 metra, zonjë. Hajdut 2 metra. Dhe gënjeshtar 2 metra nuk ka, sepse fiziologjia nuk ta lejon. Antropologjia është kjo, tani po fiziologjia jo antropologjia. Po thoni jeni gjatë, nuk gjeni, to janë palidhur. Po patjetër, nuk ke parë ndonjëherë në hajdut 2 metra ti? Ha? A ke pa në ajdu 2 metra? Ke pa të kapet në ajdu 2 metra? Se, po, nuk, se s'ka ajdu 2 metra, ajdu se pa s'ka 2 metra, se ajdu të tjerë në kesh 2 metra. Harro, ta harrosh. Atere. Kështu që, ta mërë që atere. Po, mendo se mërë. Dhe, në Fier, ka pas dhe i problem tjetër, që ka hyrë në mes gjithë byllja e përgjithshme që na blokoi aeroportin e atë procedurën e aeroportit Vlorës, na blokoi shumë procedurën e kombëtare dhe gjithë ajo pjesa e ardhjes së gjithë atyre impianteve të tjerë është vonuar. 90 orë do t'ju ftoj të vijë zonja atje, do të pres me shumë dashamirësi, sepse unë dua që ti të rritesh në mënyrë të shëndetshme nga pari profesionale, se këta si puna ime nuk bëhen më. Zoti kryeminist, ju po kujdeseni edhe për rritjen e profesionale të gazetarëve tani? Dhe patjetër. Po pse? Patjetër, kjo është detyra e kryeministrit. Po patjetër, ka të vjetër. Po patjetër. Si diskutohet? Pastaj unë kam edhe pishmand të madh. Se kam qenë aty ku jeti. Në moshën tënde isha bëja gazetarin në këtë mandat. I cili kërkoni të hapni kurse për gazetarët. Si? Kurset i kam thënë ti hapi ky. Po ky ti intereson kjo rrumuja këtu se thot bëja udhjet shënci ka thyrin pianon thot po për sonatën e hënës ku më madhe le të marrim të tjerë. Prit ta mbaroj. Tash i doni te Tiranën? Dalim. Jo, s'dua Tiranën, shkollat. Do dalim te Tiranë, patjetër. Do dalim te Tiranë, shkollat. Dy llave shkurtimisht se unë e kuptoj nevojë nuk jam parim kundër PPP-ve, koncesioneve të tjera të tjera. Po një PPP jepet sepse shteti kërkon diçka urgjente, imediate, tani. Dhe nuk i ka lekët, dhe privati merr riskun të investojë këto lekë dhe shteti këto ja paguan me
Kast. A mund dalin pak te Elbasanit? Në rastin. Po. Kjo është Shara, jo, lëre Shara më vonë. Shive Shara. Dalin pak te Elbasanit, fal. Jo, ti do të. Tan fotomontazh një për këtë, pra për PPP-n. Po. Tashi në këtë rast, çka kemi? Në këtë rast kemi një marrëveshje që shteti ka lidhur për 3 generator me një pronar vetëm dhe i ka dhënë atij para 10 ca milionë. Jo, jo, mos e ngatro shkolla. Jo, pra 22. Jo, janë skema të ndryshme, mos e ngatro. 22 Elbasani, 28 Fieri që janë në një skemë. Ma nxirr pak tabelën e pagesave. Tani Tirana ndryshon, ta mbaroj. Tash në momentin që shteti po, një minutë po fillon. Ofevzi. Ja ku janë. Ofevzi të lutem, mos kaloj, do të kaloj që këto si kuptoni. Kaloj ajo. Si kuptoj unë? Po nuk i kuptoj. Është pa nga thesare, po pagesa di më numra, po s'kupton çfarë jam. Kaloj 80 miliard, 72 milionë euro, 73 milionë. Po kaloj më para, ta shpjegoj. Ta mbaroj shkullakun se ka fjalën pasaj. Po mirë, dashur. Tash. Kontrata që lidh shteti me PPP-n është që ai bën investimin dhe shteti ja shlyen me kësht. Ne ku jemi? Ne kemi bër investimin e ka bër shteti dhe privati për 2018-ën si Tirana, si Fieri kanë bër vetëm 20% të punës. Të investimit të duhet të bënë, të ky është raporti i Ministrisë së Financave, 2019-ën kanë bër vetëm 10%. Dakor. Tash investimit duhet të kishin bër. Po. Ndërkohë kjo është tabelë Ministrisë së Financave 2000 ta mbaroj unë dhe pastaj thuaj të gjitha. Po të mbaroj të thuaj të gjitha. Një minutë ta bëj të gjitha. Kjo është raporti që ta kanë marrë 2018-ën të gjithë pjesën që shteti detyroi dhe këta nuk kanë asnjë punëtor në punë. Po. Nuk kanë asnjë shpenzim, kanë zero si punëtor. Po. Kanë zero. Dhe sot Fieri nuk është akselerator. Nuk punon dhe ndërkohë ka marrë kush Fieri. Po Fieri. Dhe ndërkohë ka marrë rreth 23 milion euro nga që mund ta shkosh. Po aq afërsisht. A mund shkosh nga qeveria? Dhe ja ku është, to janë tabelat e Ministrisë së Financave, nuk janë shkollat, ja ku i kanë pagesat. Nuk janë fëmijët, ja ku janë. Po nuk janë, po janë tabela, janë tabela. Tash ti, është raport sipas ministrisë. Ka mundësi të shkojnë ndërpara. Ta mbarojmë po sipas Ministrisë së Financave. Po çdo mbaro pra. Ta duhet ti përgjigjen me të njëjtin ritëm kontratës që kanë. Se në qoftë se privati s'merr asnjë risk, dhe këto lek i paguajmë ne me taksat tona. Ska të le të investojmë Zoti Rama këto çdo vit dhe në fund do arrim të kemi një vepër që e kemi tonën. Se kjo incinerator i Fierit është një lloj si gim gjuzi që shitin punën e sahatit. Ashtu është si gim gjuzi. Tani. Ku nuk ishte funksion, ku nuk tu s'ka incinerator fare Fierit të zi. Po s'ka fare. Po nuk ka, më nuk ekziston. Nuk ka, jo s'ka. Kjo që shikon këtu sot është pronë e shtetit shqiptar, nuk është privat. Po nuk po punon sot. Këtu, sipas teje. Po se merr bashkia ndorzim, nuk punon. Po tash po. Se merr bashkia. Po tash zgjidhet këtu kjo punë. Mor zotri i thash, të vi, të shikoj sahatin dhe do dalim të kërkoj falin këtu. Është gati. Ku ke sahatin? Besoj, jo. Plerët e Elbasanit ku shkojnë mos? Besoj deklaratën. Ku shkojnë plerët e Elbasanit? Se kjo që duhet ja ku shkojnë plerët e Elbasanit? Ku shkojnë? Bëj kjo s'punon. Ku shkojnë plerët e Elbasanit? Plerët e Elbasanit kapsulohen aty. Kapsulohen. Po. Do më thon punon. Po nuk është akselerator, pra nuk djeg. Mor zotri prodhon energji, po të them. Prodhon energji që në 2017 nuk djeg. Sa ka prodhuar? Si prodhon energji me ajër? Sa energji ka prodhuar? Tash e do nga unë këtë. Shko më shiko sa hapi po në gazetar. Se i ke dhënë 22 milionë euro nga ty e dua se ke dhënë me taksa tonë. Mor zotri. Ti ku senatorëve të na thon sa zotri. Se ti çuditsh, mor në ministrit nuk intereson kush fiton tenderin. Kryeministit nuk intereson se sa energji prodhon. Kryeministit nuk intereson mjafton se ato tabelat aty. Shqipëria që duam dhe Shqipëria që duam. Ma dhe nuk tonë edhe më lesh plasë, pëse s'me të plasë? Po, hajde pa shpikohet, po që mbarohet, po që qatë të them, ti them njerës dhe o njerës që koni këtu. Kjo është prona e shtetit shqiptar me partinë e FFZ-ut. Partia Demokratike e Shqipërisë. Si me partinë, me 30 vjetë themë, zotri. Kjo është prona. Edhe me bashkinë tënde. Kjo është prona e shtetit shqiptar me partinë tënde. Dhe me bashkinë tënde. Kjo është prona e shtetit shqiptar me qeverinë time. Kjo është pronë publike. Privati ka mbaruar punë, dhe kjo tani i takon shtetit. Sa na ka kushtuar? Dhe, sa na ka kushtuar? Po tani, vim te kushtimi tani. Tani, ti ngatroni gjë shkullak, ta kam shpjeguar dhe jashtë. Po, që ti thua, i thua euro në total. Në euro në total. Nuk i thash total, ndalla. Po, 22 milion, dhe qafe. Elbasani 22 milion. Po, digjo më zotri. Po. O, zot. Po. Në eurot në total, janë 2 pal euro. Janë investimi, janë dhe shërbimi. Se ky do të inkapsulohet. Çfarë do të thonë? Investimi është privat apo publik privat? Mori investimi është privat. Privat. Ka mbaruar punë dhe tani ato e merr shteti. Dhe ndërkohë do t'i shlyhet në vitet e përcaktuara. Ato e merr shteti iku.
Po. Ajo është shteti. Çfarë the e dyta ishin është shërbimi. Shërbimi. Se po mos po pse do prisim të mbarojë ora ke plan. Se na merr kohë ora ke plan. Po le të merr kohë. A ka mundësi ta mbarosh tani mos i fola ke plan. Po çfarë do të ndodhë se na merr kohë? Po çfarë do të bën strategji që mos përgjigjet te kjo pjesë. Po çfarë do të falun ty, më thoj. Si mund të të falun ty? Çfarë do të fal ty? Ora ma, i bëj se ta përgjigjet. Po, çfarë është shërbimi? Fol gjithë ditën, s'ka problem. Çfarë shërbimi? Na mëngjesit e ndark, unë s'do flas fare. Çfarë është shërbimi? Më mirë mos fol, je më i respektuar se do thon njerëzit ky çosh di që flet. Po kështu do të flet. Ora ma, çfarë është shërbimi, vlla? Mund të jepi, jepi. Çfarë është? Zi tani, unë o do mlinit flas ta shpjegoj se është rasti mirë për ta shpjeguar për njerëzit. Shpjegoj pra, dakord. Po të them edhe një herë tjetër që shqiptarëve them vetëm shumë thjesht. Kta dëgjojeni, vazhdojnë punën këta. Ajo është prona juaj shtetërore në kohën e Partisë Demokratike. Domethënë, vizioni, nëse kjo është propagandë, vizioni, po më lër më mua. Vizioni, jo në kohën, vizioni, sepse një njeri që do të bëhet kryeministër, një parti që do të vinë në pushtet thotë, nuk duhem bërë këto, domethënë duhet rri ashtu. Jo, ka forma tjera. Ka forma tjera. Bukur. Tani, ma nxirri pak formën tjetër, të lulëzim bashës, po ta shpjegoj në formën tjetër tani, më le të flas. Ka e forma tjera, pa tjetër. Nxirrni pak tani koncesionin, koncesionin. Po. A ka mundsi koncesionin që donte të bënte Lulzim Basha? Ta bënte domethënë, se se bëri. Jo, do, po se bëri se lamun, se lam ne. Po se bëri. Se për ty do e kishte bërë, se do e votoje ti me Fevziun, edhe ai do vinte, po iku. Tentativa apo tentativa? Hëngri 1 milion shpulla Saliu, iku te Luli dhe tani duhet japun një shpull në mujë që të vinë vetë. Se erdhe ti pasaj dhe i bërë. Tash i urdo. Jo, kjo është llogaria. Nxirr pak dokumentin, të lutem, të Lulzim Bashës, urdhëro. Kjo është me Bankën Botërore. Jo, kjo më është dokumenti i Lulzim Bashës, kjo është për Durrësin, se është Durrësi aty. Është koncesioni Durrësit ai. Unë them koncesionin e Lulzim Bashës, i cili është urdhë. Është angazhuar, urdhë. Miratimin thot, është bërë studim fizikalitet. A ka mundësi të var, po mirë, më mirë. Do durosh deri në fund mosh zotri? Po, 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 dakord. A do durosh deri në fund? Po, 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 thot studim fizikalitet. A do durosh deri në fund? Po, pra, po, fol tash, po. Lulzim Basha ka dashur ta japi me koncesion sharrën. Po. Dakord? Me koncesion. Dhe skema se ka vazhdon tani se kjo është studimi. Tani vjen letra që i shkruaj Lulzim Bashës dhe atje lart ti e një fevzi firmën e Lulit. Nuk e di kush është Aureli, po lart është OK Lulzim Basha. Vazhdo pak edhe një mëtutje. Është e miratuar koncesion. Dhe aty ka diçka interesante. Shko pak dhe shifra, ka një shifër, duhet jetë nënvizuar normalisht për të ndihmuar Fevziun që të fokusohet. Lulzim Basha propozon një koncesion që do të ishte realizuar nëse Lulzim Basha nuk do ishte larguar nga aty ku qëndroi, ose më saktë jo Lulzim Basha, Saliu, se ja janë bashkë në këtë. Dhe propozimi i tij është një kapital thot, një investim ja të japi privatit, një investim kapital thot, që do e bëj ky, do e bëj shteti. 36 miliard, do më thënë 36 milion euro, dhe një, po të lutëm më tek shifra, ka shifër dokumenti, dhe, po kjo është konkluzioni, ka shifër dokumenti, po tani, i Lulzim Bashës, tabela e qike si o të s'ka që bëjun, ka shifër në aty, që është, ja urdo, 37 mijë lek për ton, do me thënë, faktikisht, i bie 30 euro. Po. Propozimi Lulzim Bashës me një investim kapital prej 36 milionësh dhe pastaj i jepet privatit. Tani, po çka koncesioni është ky? Për sharrën. Çfarë ore? Se këto incineratorë thonë sigur. E këto incineratorë thonë sigur do të fjalë turpe. Po ju pyes. Ky është koncesion thjesht për inkapsulim, si thotë. Sot paguim 20 euro pa TVSH. Sot për inkapsulimin. Jo zotri. Po, jo zotri. Ka mundësi të mbarojë më shumë çudi e vetë, shudje madhe kjo. Po. Është habi e madhe. Mbaron pra. Pra, Lulzim Basha pra, mbarosh ditë. Ka dashur të bëjë një koncesion që është i gabuar nga hipamja, logjike sepse ka dashur të jap para, të shtetit për si investim kapital dhe ta jap në menaxhim me ton që i paguen për shërbimin, ndërkohë që në lëndfinën e Tiranës, qeveria shqiptare s'paguan asnjë lek, është investim privat, 100%.
Në Elbasan, qeveria shqiptare ka bërë një marrëveshje. Ma lehtë tani të flas unë tash. Po vetëm se bashkëlinë e gjurdhën e flas tani. Po do të flasim më shumë. Po më vjen më shkurt. Po çfarë pyetje këtë marrëveshje? Po smaron pra asnjëherë. Do ç'a do ta lëm. Do durosh pra. Po më durosh se tani kjo lutje bash dhe para është mbetur në tentativë, siç po thoni. Jo, 1 minutë. Jo, kjo shpjegon shumë. Tani kjo shpjegon shumë. Po nuk ka ndodhur. Kjo shpjegon shumë. Shqyrë që s'ka ndodhur. S'ka ndodhur sepse nuk e lam ne të ndodhte. Dhe kjo është arsyeja reale pse Luzim Basha del dhe bërtet. Sepse faktikisht një njeri, një politikan, një kryetar bashkie, një kryeministër, një alternatë për kryeministër, më le më të mbaroj. Po të mbaron ti thashë çfarë? Po tash kjo është abimal gjeneral, po vjen deri më vonë tani se ka lloj. Po, një person që është pretendent që të bëjë këtë punë, nuk ka mundësi ti bjeri vetes, sepse është diçka që ka dashur ta bëj vet, por ndryshimi është që ka dashur ta bëj vet dhe skema e tij ka qenë skem skandaloze së gjitha. Ndërkohë që sot në Shar ka një pjant ultramodern që po ndërtohet dhe shteti nuk paguan as i lek. Shteti paguan, domthonë bashkia shkojnë pasaj shërbimi. Tani sa shkon çmimi? Ma nxir pak ato sa janë çmimet për ton plera, se këta kujtojnë, se këta janë mësuar 30 vjet. Ti je i lera, rrugë, urdhë Toni për një gjë që s'ka Toni Rakiblar, mëso Rakiblar. Urdhë Toni më ka shtatë shkolla. Toni Rakiblar. Kaq të thash në Spanjë 47 euro për ton. Në Poloni mëso Rakiblar se ke rastin të mësosh. Në Poloni 26 euro për tonë. Shiko. Në Francë 152 euro për tonë. Në Austri 57 euro për tonë. Jo, okej, mëso. Në Greqi 60 euro për tonë. Mëso, Rakiplar, mëso. Po, bëja, Rakiplar, mëso. Unë kam këtu një raport vjetor të përmbledhur të Ministrisë së Financave. Që thot? I cili thot që për koncesionin e Tiranës, thot që Qeveria shqiptare i ka paguar inceneratorit të Tiranës për vitin 2018 977 milion lek, pra 100% të masës që duhet ta jetë shteti. Pra e ka paguar shteti. Çto tipe shteti më? Të mbaroj një sekond. Jo, jo, ka paguar shteti. Një sekond ta mbaroj se nuk çfarë do të jetë shteti. Çfarë do të jetë shteti? Një sekond ta mbaroj tani. Ai thua jo, jo, ke një kontratë koncesioni. Jo, më sa. Jo, jo, një sekond. Dgjoj. Shikoj çka bën këtu. Shikoj çka. Më sa. Lexoj. Jo, pra, jo dgjoj këtë, dgjoje. Ke një kontratë koncesionare zotrisë pas Ministrisë së Financave. Ku shteti do të paguajë? Po ti lexoj këtë. Po jo, ti lexoj çka më të ose janë shkuar shifra. Lexoj, Rakiplar, lexoj. Ministri i Financave, e cila thot që ka një kontratë koncesionare zotëri, ku shteti du të paguaj një shumë të caktuar, 977 milion lek, që i ka paguar të gjitha, dhe privati du të paguaj një shumë prej 591 milion lek, shteti ka paguar të gjitha, privati ka paguar vetëm 20% të investimit. More, zotri, mëso. Për 2018-ën. Pritë ambaroj, një sekundë. Mëso. Për 2019-ën. Mëso. Po, shteti 100% i ka paguar, privati 10%. Morë shteti paguar shërbimin. Po, pse privati 10%? Pse privati 10%? Morë zotri, a i bën investimin, mos zotri. Si investim. Po jo, ti ke bërë një kontrat koncesionare. Morë zotri. Jo, një sekundë. Ti ke një kontrat koncesionare. Zotri Rama. Morë zotari, Partisë Demokratike kërkon ndërhyrje në telefon. Jeni gatë ta përballni? Jo, faleminderit shumë. A ke një kontrat? A i të mësoj bashkë me Rakiblarin se janë njëri prapë. Kryetari i Partisë Demokratike po akuzoni kërkon të hynë telefon për ballet me ju. Kryetari i Partisë Demokratike Rakiblarin janë njëri tap, tjetri top. Kështu që ata mësoj doni ta përballni. Jo më fare. Rregull, javën tjetër e ftoj un bashën ta sjellë procesin e tij. Po. Ka mbaruar akoma një sekondë. Ja ta mbaroj. Mandi se ka mbaruar akoma. Ta mbaroj. Po. Kontrata koncesionare zotëri. Jo, jo, po flas të. Dëgjoj çao. Si ti lexoj? Po ti. Ti s'i lexosh mor, ti s'i lexosh fare, sepse vetëm e propagandë. Ti bën propagandë pro. Si po ti po tim se flet mor. Po ti kush i flet ashtu? Un flas me përgjithësi. Po jemi barabartë zotëri. Ti je kryeminist që shërben të vetëm. Jo. Jemi barabartë të studive barabartë. Po ti s'ke drejt fare të fosh mos e. Un jam i ftuar. Ti të drejti fare. Ti s'ke asgjë barabartë me mua. I barabartë që s'kemë të, jemi barabartë këtu. Po pra, dhe kjo emision. Po ti s'ke drejt të thuash. Ti s'ke të drejt të më thuash mua. Ti s'ke drejt fare. Ftuar Robert Rakiplari. Ti je këtu, ti je këtu. Po po do ta dëgjosh në rrethën edhe pyetjen e tij. Jo, si Fevziu këtu. Jo, jo, do ta dëgjosh. Jo, jam gazetar i lirë. Jo, jam gazetar i lirë. Po të emisionin. Jo, një sekondë, ta mbaroj. Fal ta mbaroj. Mua mos më lexo në mënyrën tënde. Jo, unë lexoj. Jo, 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 ai ka dokument. Lexoj me Rakiplari. Lexoj. Ti ke bërë një kontratë koncesionare ku ti shteti i paguan koncesionarin.
koncesionarit 100%, koncesionari paguan 20% dhe 10% për 2018. Ja kushtum, ja ku e ke shkuar. Po shkoj aty po s'dita ne çosh ti. Po shkollak. Por po ti më thua, vjen edhe një shan. Po i pash kon propagandën tënde, propagandë. Propagandë, kjo është propagandë. Faktet janë propagandë. Kush propagandë? Bro, çka që thua ti, që s'dita lexosh? Janë fakte. Të janë të janë ministri financave. Është ministri financave. Shkollak. Le më tani s'dita jon tani. Shiko vetë, shiko vetë. Ore, po kjo janë tan çmendur. Ore. Ai është generator. Si të lezosh thot, leta një këtë mobil? Po nuk është të lezosh. O, që faske? O, që është? O, zotri, këto janë, o, shkullak, po e diun çfarë janë? Kto janë fushat sanitare. Shikon këtë tu. Po me sa lekë ke bërë një palet? Shikoj këtë këtu. Po jep llogarinë me sa lekë, me sa para ke bërë, se janë para publike ato. I ke dhënë para publike, ti thua është justifikues kjo çështje. Theu të para. Janë para publike, pra ato kem. I ke bërë para publike. Theu të para, theu. Si ke bërë para tuaj ato? Theu të para. Kullak, po. Me para të mia. Po po sigurisht. Po zotri. Po para publike. Ja para. Ja sa para. Ke bërë? Ja sa para ja. Ato plera. Që shkonin malat. Po ti ke dhënë para dhënje ato para me, e ke dhënë para dhënje. Fevziu. Po Luli mor. Ne më duhet Luli shoku jot të shihë komë. Hajde, hajde se Luli është joti. Ne bëjmë gjebrit lerat. Bëjmë gjebrit 10 vjet Tiranës ja leti. Aty do bëhet edhe fare. Aty do bëhet edhe fare. Nuk ka shkuler se ke dhe shkullakun. Ruaj në energji. Do çosh fëmijët atje që të shohin kafshët atje se nuk kishte mas kafshërinin me partinë tënde kur qeverisë të Tiranës. Abuzime nuk intereson më para. Para publike. Abuzimet po si bëni ju atje me publikun e mos i bëni këtu që e lmoni publikun me dokë. Tani, jagu, 29 euro toni a do të qohemi dhe ne përbunim këtu. Kjo është propagandë. Të lutem, zoti Rama, duhet të bash 2 metra distancë. Shko ke vendi se 29 euro toni. Shko mbaj disa shkollat. Shifra, ti shef shifrat. Si po kur po çato janë shifra. Jo, kupton. O Rama, nuk kam mundësi. Të lutem, mos u these. Mëso. Esë. Do ulu dhe dëgjo pak shkollak. Ulu shkollak. Vëmë pas këtu. Po ky është ky është do të bëjmë për mua. Po ulu tani shkollak pyet. Do investime. A po shikoj investim, nuk është propagandë jo. Kush po? Po lëre më investim. Po lëre tani. Por bulimi mbetet në Europë. Se u bë si Dancing with the Stars. Ja tonë, ju është më është atë gjosh. Shiko ta mësosh. Shkollak. Mëso. Shkollak, ulu tani di josh. Propagandë për ju. E di pse ulu kanë faktë. Ora mos u memër aki vllai, mos u afro aki vllai se ka distancë sanitare. Ti s'di të lexosh. Jo, sekond, shkollak u pyetjen. Ti të lexoj. Jo, nuk s'di të lexosh atë. Le tani lexoj më. Unë ditë lexoj. Unë ditë lexoj shumë mirë. Tu thot Ministria e Financave raport dietori për problem. Thot më unë se po. Po çe po më hoj atë. Shkullak. Ja, janë faktet e Ministrisë së Financave. Ditë lexosh më. Shkullaku, shkullaku se ke. Shumë herë të shkullak. Si se pranon? Ti se pranon dot? Se pranon dot? Se pranon dot? Ky është problemi. Pranoi faktet? Pranoi faktet? Pranoi. Pranoi. Shkullak. Pranoi. Ka njerëj. Pranoi. Stop, stop, Rama. Shkullaku. Nuk ka njerëj me mend kokë që është kundër heqjes mbetjeve të tjera. Po tira është me çfarë kosto e bën ti? Ja, po. Sa di shepa? Lere ta flas kullaku tani. Po si shepa do? Mos e ndërprit. Rama, a kërkon mos të ndërpresin? Ja kur ti mos ta ndërpresësh tani. Shkullak fol. Unë i nervozuar jam pasionant. Po se jemi të afërt. Sepse unë jam pasionant. Dhe unë këtë vend do ta pastroj. Po si ishe pasionant? Doni ju, doni ju. Jo, po si ishe pasionant dhe kjo pjesë ku do jesh? Se ju ishi të lumtur me ato plera. Ore, po si ishe... Ju ishi bëni për shtypje plerat. Te kjo pjesë sigurisht... Luli me plerat ka i marrëdhënie organike, se është partia me Luli... që stimuloi malet me plera, ndërtimet pa leje, me Luli... kaosin, rrumbujën, Luli... kapë qatë kapës. Shkullak, shkullak, me Luli merë me 25 pril. Ambe, me Luli ndo shkosh votosh, sigurisht, me Luli nuk do votohem me ty. Tuna ke, tuna ke, Luli është lider virtual. Të kam, që kur ka ardhë me qorap të verdhat kanë pas studio këtu më ke dhe edhe e me Lulin brapa këtu do më kesh. Po se është kryeministri pasionant. Po patjetër. Pse është? Dhe ka drejtë që është. Nuk ka ndodhur. Sidomos për administratën e zotit Rama një, që nuk shquhet për efikasitet kaq të. Sipas te. Po. Vjen një ofertë e pakërkuar. Po. Nga i kompania regjistruar 6 muaj më parë që nuk ishte. Po çfarë ka kjo më u tregoj fakte dy ofertë pa kërkuar. Jo, le të bëj ai argumentin ta pikush. Kush është investigim? Po zotri fakte. Jo, fakte do të bëj. Me kamerë. Fakte. Shko në vend. Fakte. O shkollak, vazhdo. Me sa ke bërë? Me lapsin, me lapsin. Shko te Lanzilli Shard. Ke. Dini. Po çfarë ka? Dini nga mbeturinat ku jeni zhytur 23 milion euro inceneratorit të Tiranës. Pra 29 për ton euro. Dhe ai ka qenë detyruar që të realizojë një plan investimesh mbas rrugëve që merr. Po çfarë detyruar ai propunon gjithë mbetet e Tiranës? Do janë vetë këta apo? Ora kanë kontratë. Nuk shkon më asnjë kilogram ple në lum.
nuk dihet më asnjë kilogram plen ajër. Po dëgjoj se ka një argument tjetër më zotri. Se mund të jetë realizuar, po mund të realizuar në mënyrë korruptive. Ai po thotë që korruptive më çfarë? Ore shef ti atë ç'bëhet apo? Ore keni se po ç'bëhet? Ore ju ore mund ta bësh me 5 fishin e çmimit ti. Bash me listë po si dashur. Ata mund të ta dëgjosh deri në fund. Jo, ka një gjë. Ti sinqerisht dëgjoj deri në fund ku kanë thënë mendimin tim për të bërë çfarë do. Plerat, sigur plerat. Ti mos i kishe prekur një me dorë, ju kur nuk do merresh me plerat. Sepse ju s'keni problem. Po nëse plerat bëjnë 5 fishin e çmimit rrah, jo më jos. Ju keni problem Partinë Socialiste, ju keni problem mandatin e tretë. Ja probleme që nuk i kemi hal në sy në gryk të pushkës. Se ti ke hal në sy. Shkollak, shkoj. Ti ke mbledhur gjithë Shqipërinë me pasta plera ka po. Tani po shpjegoj këtë. Sa plera ka? Vjen kërkesë. Po çfarë ka kjo? Po çfarë kërkuar? A ka ka më shumë problem ta mbaroj? Po un them. Po pse ke frikë më burr të mbledh? Çfarë frikë? Po të mbaroj më burr munduri, po çfarë frikë? Po dëgjoj për atë. Çfarë frikë kam unë? Më jeni vetëm. Pse sa lëshmasi më burr? Turp që merreni me njerëz. Nuk është turp që përgojoni njerëz. Ke dëgjuar? Turp që i bën njerëzit që bëjnë punë këtu, i bën mafios, i bën kriminal, i bën. Po po si gjëra ata ju do ishit pa bukë, e dini ju. Ti do ishe pa bukë. Po kush ti je bukë? Ti kush ti je bukë? Klodian Zoti je bukë aty. Bukë kush ti je? Klodian Zoti je. Kush ti je bukë? Ha? Kush? Kush? Te je bukë dikush që bën biznes. Po çfarë po? Është normal i pari që nuk duhet të nuk duhet ta marrësh kështu. A le shkullakun, se shkullaku ka sponsor. Kryeministri. Kush e sponsorizon shkullakun? Kryeministri. Po shkrimet lapsi. Kryeministri i majtë. Nëse e mban. Kryeministri i majtë që thotë ju mbajnë me bukë. Me bukë. Pasanikë. Ore bukën, çil pasanik. Bukën e mbap, ore bukën e prodhon punar. Puna. Dakor. Puna. Kjo nuk është punë. Pra. Ajo s'është puna. Të pa mundohem shpjegoj. Ajo s'është puna. Po pse s'mleta shpjegoj? Po jo, më lëre ta shpjegoj. Kur më mbap, ore lëre ta shpjegoj që turbin e vet. Dhe doni të bëni popullin për turbin, ku ka turbin e shpjegoj. Ku ka turbin? Shpjegoj. Ja, 70 milion euro dhe nuk ka incinerator Shqipëria, ore. Nuk bën gjëra. Ore është vetë ky. Ore zotri, shikoj. Sharra ofenziv. Ore zotri. Sharra ve një qese plastike. Ore zotri. Po hidhen mbetjet që i çojnë vet. Ofezi. Ne çojmë vetëm vetë atë. Ofezi. Transportin e bëjmë ne nuk e bën çfarë ka themi jo. Shkullak. Ka ato makina që i shtyp poshtë dhe mbjell 5 sipër. Po mirë. Dhe tani çfarë ishte procedura? Ma lexo ka marr 23 milionë. Ma lexo procedurën se do fut reklamë. Procedurën e informacionit ka nevojë ta lexoj. Një kompani. Po. Pa eksperiencë. Po. Ora ai shikon punën atje, por shikon pa eksperiencë. Nuk përmend emër fare. Po. Vjen bën kërkesë. Qeveria shqiptare nuk bën as tender të hapur, as ofertë, asnjë, me një fitus e shpall fitues me 16 dhjetor dhe brenda datës 16 dhjetor mbyll dhe ankimimet. Mirë, më bëj dakor. Brenda datës 16 dhjetor janë vërtet as janë se shteti brenda shteti ta mbaroi pas të procedurave. Brenda datës 16 dhjetor bën dhe 9 VKM i çon çdo ministri e merr përgjigjen. Brenda datës 16 dhjetor negocion dhe kontratën 40 faqe dhe e firmosin të gjithë dhe inceneratori fillon punën. Dhe në kohën që investitori duhet bënte pjesën e vetë të investimeve, se ka shteti kishte kryer gjithaj se kishte bërë akoma. Tashti qofse japim këto lekë kështu dhe themi po djegim plera ku fat. Si e kupton se si është për çfarë është vërtet? Të mbaroj fieri. Ka i bën fjalim një orë. E një po jep një. E njëta e njëta një orë, si ç'a bën? Ne vazhdon tani. Sigurisht është llogaritari i kooperativës. Po sigurisht më 3 minuta kanë. Nëse më shkatrohet ato gjithë. I gjithë ato gjithë do të shkatrohet. Do durosh. Kryetari i kooperativës. Hiqje për ato. Jo, llogaritari i kooperativës, ç'a kryetari? Kryetari keni lulin. Tiranës. A mund të flasim fizikisht? Ja, ta mbaroj atë që po. Po dalun të bëj një xhiro me mas. 129 milion euro u regjistrua kur hapi biznesi me kapital 100 mijë lekë. Dakord? Dakord. Në fier, po. Në fier, meqense ishte i njëjti ky që kishte Elbasanin, futën dhe kompani italiane, sa ajo kishte ekspertizën. Po. U fitua tenderi po. I fierit nga një kompani. Të nesërmen, kompania italiane ja shiti pjesëve të aksioneve për 200.000 lek Klodian Zotos. Më kupton? Dhe ta deri tani që flasim ne, fieri ka marrë 23 milion euro nga taksa tona. Dhe sipas sipas raportit të Ministrisë Financave ka bërë vetëm 10% të investimit që duhet bënë. Çfarë po bën tani për lexon raportin? Ta flasu tani. Ta marrin lekët. Po i thënë 1000 herë më bën. Po pse nuk djegin plera? Jemi shikoj shkolla. Më fal fëzi se inceneratori i fierit që e tregon zoti Rama me foto, duhet kishte filluar punë vjet në shtator 2019. Nuk ka filluar akoma. Fëzi. Tani mund të flasim, po bëmë folë një orë. Tani. Ta flasu tani. Po, po si ora pesë vetëm a mund të kemi një orë të futbollit apo futbollit gjizitare? Tu si më gazetari po bën po po jo ka bërë investigim, po bën investigim, po bën fakte. Po të them fakte investigim dhe se një investigator që nuk di që që në 2017 në prodhohet energjinë Elbasan. A si nuk e di? Ta tha Benameta po. Unë se dija. Nuk e dija pra. Po pse?
Kur ta thash Rama, jashtë, do t'ia fjalën mas kohë bashkëtare. Po një pyetje ka them ti puna them brenda. Ti sistoj edhe një herë. Ke kurajë ta përballesh kryetarin e opozitës në telefon? Jo, jo, s'kam kurajë, kam frikë shumë kryetarin e opozitës. Po pse? Metës nuk i del përball. Po flej ai tani, o Fevzi, mos e. Po ai po do të hyn në telefon tani. Un për korrektes po. Do të flasim për gjëra korrektesa jote. Fevzi, të rik tu tash nisem keftuar mua. Do flasim për njerëzit apo do bëjmë muhabet gallë? Atë më njëherë pas spotet do ja. Do flasim pas spotet, do flasim për njerëzit. Po pra bom. Jo spotet mbaj 1 minutë, mbahesh kullakun. Që të shpjegoj. Është një çmenduri. Nuk kam parë çmenduri si kjo. Është një çmenduri që tregon se sa të dëshpëruar janë të gjithë ata që duan me çdo kusht tiki unë dhe tiki Partia Socialiste. Nuk kemi për tikur. Po jo më të rrim. Pse? Ta shpjegoj pse. Mos ta merrni lekët. Ne ta mbaroj. Po rrini sa doni. Ta shpjegoj pse. Ore rri sa duash. Të mos ta merr 70 milionë. Ta shpjegoj un pse. Thua po djeg vlerat. Dhe nuk po djeg vlerat. Ta shpjegoj un pse që ta kuptosh. O shkullak. Po mund e kuptoj. Gjyshja ime, ti nuk kupton. Jo nuk e kupton, më le të shpjegoj. Ti nuk e kupton. Se ke një orë që po shpjegon. Gjyshja ime, çdo ti të shoh. Po përgjigje pse s'punonin senatorët e Fierit. Nuk jep dot përgjigje. Tani tani po pra po do përgjigjesh për gjyshen apo gjyshja ime thoshte, të gabosh është njerëzore. Ti insistosh gabim është djallëzore. Shkullaku, jam djallëzor. Rakiplari insistoi në gabim. Dhe insistoi në gabim djallëzisht. Jo sepse Rakiplari duhet të mësoj. Ky i di, po ky bën sikur s'di se ka luftën e vet me mua. Tani A do japësh llogari apo jo? Ti mshave si ta mësoj. Që ta mësoj shkullak, mësoj këtë. Jep llogari po. Mësoj, më mësoj. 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 Jep llogari. Prodhimi i energjisë. Që ta mësosh ti. Jo prodhimi, më pse s'po digjen plera. A do mund? Ore ti si jam vetë. Ore sot. Ore sekond. Ti na ngatron me varësit e tua atje në kryesi, po ne jemi tjetër gjë tani, jemi tjetër histori, po çfarë pushon? Pushon, pushon gas. Po ti do të presh sa duhet, ti pse të presh? Shikoj, ti pse? Ti më shtret drejtën. Po, ti pse? Se ti përpara pronarit, ti përpara pronarit të ndrisi pul. Kush ta? Ti përpara pronarit të ndrisi pul. Jo, jo, këtë s'po mund atë. Kush ti të vjen kryeministri tu? Ti bëhesh një gjeli të rrbuar. Kush ali dhe ka? Kush ka si gjel? Si do të thënë, çto më thën para pronarit? Jo, jo, jo. Kush ti si rrbuar pronarit? Kto janë standardet tua? Ti përpara kemi qenë. Përpara pronarit të ndrisi pul. Është kundërta. Kurse këtu vjen edhe bën të fortin me mua. Kjo s'ka lidhje, unë sot fortin me mua. Unë sot bëj të fortin fare. Unë po flas. Unë edukuar, dëgjo. Mos provoko, se e kam mësuar sa herë viun, sikur do votoni ditë diel. Po kush provoko? Do të bëj lulin se luli ka fat me men. Mëso, më lë ti ja përgjigj. Po çka ke tani për përgjigjën e shkullakut? Po dakor, po ti më përmend emrin dhe më të bëj. Kjo është ideja. Djegja e masës që inkapsulohet për prodhim energjie është private, nuk ka lidhje me lekët tua që ti je shqiptar. Jo, jo, e di atë. Jo, këtë dëgjoj, nuk e di fare ti, mësoj sot. Po jo, pra se. Është private. Se e prodhoi ai? Se prodhoi ai? Kjo s'është fare çështje. Nuk ka gjë në xhep. Ai do të shesë. Xhepi jot është safe. Tani para atë shkullak, këtë tua, mësoj këtu, mësoj se më thua çfarë para. Po them energjinë. Dhe po ta shpjegoj. Para. Po çfarë më thon kjo? Po thua pse zgjidhem pra? Po jo, pra. Sepse ata nuk i kanë marrë lekët për inkapsulim. Si kanë marrë për landfill, ashtu mbanin landfillet që kishin. Do t'i djegin. Mbetjet. Se kjo është ide. Ti incineratori për të punësh. O shkullak, edhe një herë tjetër. Për djegje. Shkullak, edhe një herë tjetër. Ku do t'i kapsulojnë atë? Ku do t'i groposin? Edhe një herë tjetër. Edhe një herë tjetër. Prodhimi i energjisë është privat. E di më këtë e kuptoj. Dakor. E kuptoj këtë. Dhe groposja me prodhimin e energjisë nuk kanë lidhje shkullak. Jo, pra, po ato do groposen të gjitha. Ato janë për groposje. Dhe ajo çka ne, ato të groposurat mbasi kalon një periudhë, prodhojnë biomasën. Që që ne na duhet, si qytet, ne, kemi dhe vëndin ne na duhet për mushkrit tona dhe të fëmijëve tanë që ato të groposen ashtu. Tani ajo është partia jote, ajo është kjo. Atëherë ti groposim landfill, çfarë bën në incinerator? Ta bën si korça. Tash ti më dëgjoj mua. Vetëm mbaroj se do të bësh reklama tani. Kjo temë. Tjetër ku një pyetje zoti kryeminist. Do të jetë O Lorenz, Lorenz, ta mbaroj. Ora di shkullaku se ku është puna, tash më lë. Argumente nuk vërtet. Që t'jeni qartë ju, parat e dhëna, dhe nuk ja kemi dhënë parat që i takojnë për punimit për këti impianti të mbetjeve në Tiranë, sepse ja kemi ndërprerë për shkak pandemisë. Ja kemi ndërprerë. Jo, ndërprer. I ka marrë, Ja, jo, nuk ka marrë ato që i takojnë, ka marrë shumë pak në raport me ato që i takojnë. Dhe kush janë parat që i takojnë? Prapë, do marrë? Shisa ka marrë, po. Shkullak. 23.3 milion euro për 2020 ka përfituar 26 transakcione me vlerë 7.6 milion euro. 2020 është pandemia. Ministria e Financave. O shkullak. Shkullak. I ka marr, pra i ka marr 7.6 milion. O shkullak. Paratë që paguhen janë ton plera. Po pra di. Ti ke ndaluar së prodhuari
se prodhuar i ato që të mbetet, ti vazhdon i nxjerr ato që të mbetet. Kështu i nxjerr qyteti. Do ti përpunoj? Po, ky do paguajnë këto? Po ky koncesionari juaj ka bërë një ndërtim atje ku duhet bënte? Shko shikoj. Si e ka kontratën me ju koncesionari që do marrë lekët nga shteti mbasi ke bërë kaç % investimit? Sa % ka bërë ky koncesionari juaj? Fare. Se Ministria e Financave është shqetësuar, do thotë ka bërë vetëm 10%. Po ja shpjegoj po ta them. Në Tiranë. Po jo më se ore unë i them ti Ministria e Financave njoftoi se pagesat për incineratorin e Tiranës janë bërë plotësisht nga ana e shtetit. Vlera faktike e investimit kapital ka qenë vetëm 20% e vlerës planifikuar në planin e biznesit të privatit. Mos zotri dashur. Çfarë them unë tani? Investimi, ndërsa vlera e investimit kapital për 2019-ën vetëm 10% e planit të kontratës. Të citoj letrat e qeverisë tënde. Po pse si di unë ato letra? Po pse s'di ti lexoj, nuk di ti lexoj. Plani kontratës që ka Flodian Zoto me Edi Ramën në burg. Ai ky ka plotsuar 100%, ai vetëm 10%. Mos kullak. Kaq. Në impiantin e mbetjeve të Tiranës. Po ta përzërit për 7-ën herë. Unë e di që ti bën sikur s'kupton se kështu ta do puna. Po ta përzërit për 7-ën herë. Më ilumino pse ai s'ka paguar vet. Bashkia e Tiranës paguan. Po. Për mbetjet. Po. Nuk paguan investim, është investim privat ai zotri, nuk është fare jon. E morën vesh pra. Po ç'a morën vesh ti përsërit pra në spotet publicitare, spotet publicitare kthehen në pjesën e dytë. Mo nuk ka lidhje kjo se ti nuk. Mos u zinë tani.
Jemi këtyre sërish transmitim drejt, ju lutem qetësoni, transmitim të drejt për drejt. Në këta ballafaqim kryeministri Rama me një panel gazetarësh, ndërkohë në pushim se nuk pata mundësi më parë të shifja reagimet, zoti Rama kam një reagim nga ish kryeministri Berisha. Po, është ai shoku jot ai me ty merret, shkruan ty, çfarë më për mua, çfarë tregoni për mua. Mos fol çu se sot ka pas 10 ditë lindjen. Të takon si pasus ta urosh minimumi. Doktor, nëse doktor, doktor, të uroj të kesh 100 dhe plus sa duash ti për nipat, për mbesat, për sërnipat, për sëmbesat, po për këtë pjesë, doktor, je histori. Lërë historinë të flasi për ty, se kur historia flet nga puseta me mrokulla digitale, thjesht dhe vetëm, turpron vetëm. Doktor, tani, nuk ke mosh më të vazhdosh turprosh. Tani mbarove monologun me doktorin? Edhe 100 dhe sa duash ti me jetë me shëndet familjarisht. Por Shqiprin lërë rahat, njerëzit lërë rahat, mbyllë pusetën, edhe fli gjumë, doktor. Fli gjumë, të gjumë mua. Atere, zoti Berisha më thotë, fli gjumë. Më thotë, ka marë fund, thotë, ja. Këfare, ka filluar të flasë për anetën si enveri për anen. E, të shkide kishë. Në të dyja rase, të dy flasin nga bim. Ndërko, më thotë, nëse ka kurajo, thot, të përballet, nëse ka kurajo, të përballet, thot, me kryetarin opozitës. Dhe ka drejt. Qa ti themo ti që flet për nënën time të vdekur? Qa ti themo? A i është një kokra e mjerimit. Një dhe ti që e ledzon këtu. Si mesajin? Ma ledzon mua. Ato që a i thot për nënën time. Shiko. A i është kokra e mjerimit. Çdo mesazh që mund t'inte nga ty, unë do t'a lexoja. Tani unë e di që ti insistove dy herë për jo, po unë e kam detyrim që shefin e opozitës ta fus të paktën për të parë opinion. Siç bëj çat dush fut. Jo tani, nuk ka nevojë të viktimizosh. Si pa fut këtë dush, dakor, bëj çat dush, s'ka problem. Si të bëj çat dua. Çat dush bëj. Regjia më lidh pak me bashën dhe më jep rishenj. Hapë dhe këtu pusetën, ta nxjerrë kokën Saliu këtu, edhe lëpia kokën ti aty, të ta lëpia edhe ai ty, bëri çat doni. Nxjerrë dhe lulin bashkë. Kush gjuh për ty? Ole që s'është gjuh për kryeminist kjo? Leta. Gjuh për kryeminist. O çaj dini kryeminist? O çaj dini kryeminist? Kryeministrin, njerëz që duhet i përballoj nervat, duhet i mbaj pasion. Po patjetër, si si kanë nervat, çfarë është? Un kam pasion. Un kam pasion. Si? Është dhe qështje ndjeshme. Unë kam pasion. Kush është qështje ndjeshme? Inceneratorët. Inceneratorët. Ashtë, më lidhë me bashën, më s'mu një ko. Qështje ndjeshme? E kam bashën një vjetë, e një sekundë. Jo, një sekundë, falë. E ke nënën gjallë e ta kesh 1000 vjetë. Po në qofë se... Dhe për ty voton, të qëllat. Nuk është për humor kjo. E ke nënën gjallë e ta kesh 1000 vjetë. Po bëhet kjo që bënej? Jo, nuk po si unë stajgjë... Dhe i shumë e thënë kjo është ndjeshëm për inceneratorët. Si janë fare unë ndjeshëm për inceneratorët, unë jam pasionant të uflasë, po nuk mund edhe aji kokër e mjerimit futët këtu të shenë mes dhe merë dhe merë në përgoj në nëntime. Këtu? Aji... Po se kisha fare për të... Atere, kam bashën lidhje? O, zoti Basha, mirë mbrëma. E futët e të... Mirë mbrëma, zoti të të... E futët, zoti Rama, se tani edhe kryetari opozitës do të futët, i them së futët do të s'ka kuptim. Jo, më jo, të futët e të... Zoti Basha, kryeministri ka cituar një kontrat, edhe dhe një kontrat të pa ekzekutuar tuajen për plerat në bashkinë e Tiranës, e cila kishte një kosto më të lartë se sa kjo e sotshme. E gjithë ajo që ka thënë aty është një grumbull gënjeshtrash. E vërteta është si vion. Po. Në vitin 2011, 11 vjetë, pas që kishte lënë Tiranën, atë tëra që panim të kropa hajtë të tisë, këtë atë janë për kropë. Që i vinë të era drejtë këtëra dhe spushtë asë kropë, në vitin 2011, ish për bashkjaku të Tiranë, Edi Rama, bëri një memorandum mirë kuptimi me Bankën Botërore, me IFC-n, International Financial Corporation, për të hartuar një studim për plerat e Tiranës. Në vitin 2011, pasi u larguan nga bashkia, bashkia Tiranës në drejtimin tim, autoritoi një studim fizibilitet me bashkëpaket nga Banka Botërore, dhe nga bashkia Tiranës, që sharra e lënë në mjerim në 11 vite nga ish kërë bashkjak Rama, të kishte një trajti sa më dinjitos për qytetarët e këra. Ishte studim apo ishte propozim më pas i juaj që ja kërkuat qeverisë të ekzekutohet? Studimi fizibilitetit konkludoj, i hartuar nga specialistët e bankës, jo nga antarët të bankës, jo nga
Tiri, që bashkë të Tiranë dhe Arpena Meta janë pronarë të vërtetë gjeneratorit. Por, nga banka përërë, shtimi fizibilitetit, gjetë të ekziston të mundësia të arritë tre objektivat të bashkisë Tiranë, që ne ja këshim vendosë. Objektivi parë, brënda vitit parë, të gjithë kontenjerët e plerave, brënda unazës së vogër Tiranës, të futeshin në tokë. Objektivi dytë, brënda tre viteve, të gjithë kontenjerët e plerave në gjithë bashkinë e Tiranës me kushtat hershëm, të bashkisë së vjetër Tiranës, të futeshin në tokë. Objektivi tretë, qytetarët e Tiranës mos paguanin asë 100 darkë më shumë për taksën e pastrimit, dhe me taksën e pastrimit që paguanin atëherë, jo sot, Tirana do të ishte kontenjerë nën tokë dhe një tretim në landfillin e Sharrës. Artista, praktik, me praktika europiane. Këto po shkon 30 euro pa TVSH, zoti Basha, 10 vjet përpara. Po ishte shifra këtu. Jo, nuk është, një sekond, edhe një herë. Letrat janë zyrtare, janë në bashkinë e Tiranës, janë dhe në kryeministri. Po Rama unë nga bashkia në kryeministri e ka marrë, pa tjetër, së... Po, a është asë shifra kjo? Jo, nuk parë. Shifrat janë këto që ju them unë. Qytetarët e Tiranës nuk paguan asë 100 darkë. Shteti shqiptar, pra qeveria shqiptare, pra taksa pagusit shqiptare në tërsi, nuk të paguan asë 100 darkë më shumë. Dhe Tirana do të kishte kontenjer nën tokë, brenda unazës vogël, brenda vitit parë. Nuk ka rëndësi kush i paguante, a ishte toni 30 euro pa TVSH. Vebiu do i paguante këto, o Lul, Vebiu do i paguante këto. Me Vebiu do i paguaje këto, kush do i paguante këto? Bët fjalë, bët, i ke aty të gjitha, po ti blokove se kishe bërë në plan, kishe bërë në plan këtë që bëre. Ti theve një marveshë me qeverinë gjermane, me gëjzën, prej 2 milion euro së taksa paguzëve gjermane, që kishin këshiluar, GIZ-ja, kishte këshiluar që Shqipëria nuk ka nevojë për incinerator, por mundi trajtojmë mbetjet me landfile të cilat duhet mirë menaxhohen. Po, është çmimi, Basha, po të pyes edhe një herë për çmimin. Ma nxir pak atë letrën që kishe sjell. A ka qenë çmimi 30 ton pa TVSH? Jo, 30 euro për ton pa TVSH. Jo, nuk është para, ajo është një memo e brendshme midis departamenteve të pastrimit. Memo ajo, mora, është raporti i grupit, i grupit. Kjerë raporti mos gënjes, është aji raporti grupit. Ti tregoj shqiptarve se pse, kur asë taksa pagusit e Tiranës nuk do të paguanin asë 100 darkë për shumë taksën e pastrimit, dhe asë taksa pagusit shqiptarë nuk do të dhirin asë qilek, dhe Tirana do kishte kontenjerët në tokë, brënda unë asës vogër, brënda një viti, dhe brënda gjithë qytetit Tiranës brënda 3 vjetësh, dhe lantë fili do të menagjohi, dhe i gjitha kjo me transparent, e financuar, gjithë studimi financuar nga banka botërore, se ti i vure shkelmin bankës botërore, studimit bankës botërore, dhe levertisë që do të kishte qytetit Tiranës, me një projekt që vetë doje tani se 11 vjetë pasi kishtë qenë bashki, 11 vjetë i le plerat e bashki si që le, 11 vjetë i le Sharrën si që le, u kujtove kur po ikje, dhe prapë nuk bërë asgjë, dhe kur kjo përfundoj në drejtimin tim, ti nuk e lejove, se ishe bërë kryeministër ndërkohë, sepse ti kishe këtë plan që po bën sot. Dhe sot ti pa ju po thoni që Rama si kryeministër 5 milion euro shqiptarëve për 3 incinerator me një pronar që i ka regjistruar me kompani Guacka jashtë shtetit, me një pronar me precedent penal, antarët bandës Lushnjës, të tregoj u shqiptarëve. Iga Lull, fli, Lull, shko fli ju. Shko fli, shko, fli. Janë transparente, janë të përra me bankën botërore, janë të përra me afton të t'i kosh në internet dhe të shkosh gjithë deklaratat për të mija dhe t'i pëtës, e do të shkosh kush e blokoj dhe pse e blokoj sot e din gjithë shqiptarët. Tërse ti nuk doje, për që t'plerat trajtoheshin, si që trajtohen gjithë do vend normal, ti që i keshile 11 vjetë tjera... Kryeministri ka sjell një tabel, zoti Basha, që tregon që kostoja e plerave në vëndet tjera është më e lartë se në Shqipëri. Si? Kryeministri ka sjell një tabel në cilën tregon që në vëndet të tjera kostoja e plerave shumë e lartë se në Shqipëri. Dhe putesh në gjërat tila. Felbi këtu është që 75 milion euro të shqiptarve janë dhënë një pronari të tre incineratorve djekës të plerave, të mafjes plerave, të cilët janë ndërtuar me lekët e shqiptarve dhe të cilat janë të regjistruar në parajsa fiskale. Kush janë pronarët? Kush janë përfituesit? Kush janë pronarët, vërtet? Kush janë pronarët, zotë Rama? Kush janë pronarët? Kush janë përfituesit? Njëri nga incinerator nuk ka pronarë. E ka bërë ajo zonja aty, se kujtohet emri, e ka bërë birni zoti Fevziu, që është rjeti i gazetarve investigativi, financuar nga shtetet e bashkuat Amerikës dhe bashkimi Europian,
e ka bërë hetimin, po se lënë edhe zonja aty të flasë, prandaj vërsulet ashtu asaj. E kam mbas shpinës time investigimin e bimë. E ka bërë hetimin, jo. Po. Dhe hetimi ka treguar se këto para janë të glabëluara nga krimi organizuar në pashpunim me qeverinë e Tiranës, qeveria në një ditë ka marrë 10 vendime. Po e tha Shkullaku atë. Në një ditë vetme ka paguar 14 milionë euro. E tha Shkullaku. Rama, ke një përgjigje? Më lejo të them edhe diçka tjetër. Vetëm shkurt lutem, po. Shkurt fare. Po. Sot që keni lejuar atë shfaqjet kur shumë se ose kuptoj se si mund të qohet njeriu që kryeson qeverinë dhe ti vërsulet gazetarëve. Duke thyer me qira fjala dhe distancimin social. Çfarë bëjmë të zihem me grushta me kryeministrin në studio? Minimumi duhet të thosh mos u afro aq se mund të kesh Covid dhe mund të ndihesh të zbert tragjik. Po e thash ja 4 herë Basha, s'ke parë si duket ta kanë thënë. Po nëse s'ka problem. Jo, po ja thash ja 4 herë, të lutem tani cito tamam dhe ti. Mos ka rëndsi. E mbrojmë vetë vetën, pa me ratë. Mos na e qaj halën, zëti pas. Thelbi është kjo, thelbi. Thelbi Basha është që unë dhe distancën e thash, dhe të ulem vëndi thash. Sot kjo shfaqje është shëmtuar, të regonë vëdhe një gjë. Konfirmon hajdu të pinë e kësaj afere, konfirmon gënjeshtrat nga fillimi dhe rinë fund të të pare që veris edhe për disa muaj, dhe më e zezaj më të zezave, për tjene s'keni folur atë një minutë, është që këto miliona euro sot i mungojnë mbi 100.000 shqiptarve që kanë humbur vendin e punës. Mbi 600.000 pensionistëve që nuk kanë lekë për të maskën që i thotë do të çopin. Nuk më cakton, nuk më cakton dot ti temat që flasun. Jo, jo, po të caktoj mjekët, unë po them deklaratën time, se unë flas për emër të shqiptarëve, nuk flas për emrin tim personal. Po pra, po, se çfarë diskutojmë? Ju ka premtuar 1000 euro dhe 500 euro infermierëve. Rregull, tani shkuam shumë gjëra, Basha. Po falimenton nga 50 deri në 60 biznesi. Tani Basha, se këtu hyn në diskutim tjetër, s'ka lidhje. Ishte për inceratorët. Një mafioz. Një mafioz. I qiri është fshehur pas disa kompetitive. Dakor, vetëm Basha se kjo është deklaratë. Për shtyp kushtetare që janë ta apo. Ishim vetëm për inceratorët ndyrë. Edi Rama, Arben Ahmeta dhe Erion Veliaj. Ke përgjigje? Në rregull, Rama. Lul, fli vlla, fli. Fli Lul, fli gjum. Gjumë të mbëllë fevzi, na e hiqë të shi, të flej, a i të vazhdojnë bisedën këtu. A i është njeri u që po i dojë sfidojnë në zjedhe, zotja. Ose po i një u të më sfidojnë në zjedhe, flej gjumë tani se i bënkeq kur ri zgjuar, se tip se ka një zgjuar ka gjvonë, se zakonisht a i flej. Fli, lull, fli, fli. Lërë, po, mbëllë më thaj banalizota, ishtë do i fara për temë. Mbëllë dhe më thaj banalizota. Mbëllë dhe më thaj banalizota. Kam 2 tema tjera dani, kam maksimumi 10 minutë, po. Po, se është e rëndësishme. Vetëm të lutem. Pra do kthehemi deri tek. Po çfarë do bëjmë tani për mbledhje prapë? Ne kam 2 gjëra. Tash më fal, u fol tarë dhe kanal. Se më ndërpret apo? Fevzi. Po. U fol këtu tash prap nga e para dhe sinqerisht se ma prishe keq me atë që më futa atë. Që kishte ditëlindjen. Tash Fevzi. Kjo është një habi e madhe. Se edhe un pasionohem ndoshta më shumë se ç'duhet me këtë mjedis këtu, po është abje madhe. Nxjerr plerat, mal, tregon si është sot, aktualisht, nuk janë HD, janë nga realiteti, thonë jo. Nxjerr shifrat, them, po më le ta mbaroj më tani, tani dëgjohet 2 ora të tani më ta mbaroj. Dhe ti e dëgjohet, nxjerr shifrat, po e dëgjohet pra se e futi Fevziu, që ti bërë. Po e futa tani se këtë dalë e pozitës. Po e futi Fevziu, kjo është foleje, këtë tani qatë bëje, po s'doli këtu në foleje për Fevziu, në qatë bëje shkajtë. E la dhe pa gjumë e shkatroj fare. Ta shti, nëzirë shifrat, ju them, këto para 70, 30, 20, miliona, miliona janë mërzotri kostot e shërbimit. Ne paguem shërbimin. Tani, me që the do kërkoj sajtë. Vetëm Tiran. Një minut. Kjo është sahati, i energjisë së prodhuar në Elbasan. Sa ka prodhuar? Që nga vija pa shikoj, lezohet, është i lezohet. Tani, unë nuk ditë lezoj sahatë. Zotris, jam faturist. 411.000. Urdo, shikoj, mos le dhëtë, mos në dhëtë të ashtë. 490 kilovatë. Êshtë sahati... Êshtë shumë kjo? Jo, jo, është më shumë. O, Fevzi, të ljuda. Êshtë 4 milion. Jo, më nuk karënësi tani. Tu, Shullaku, tha. Po nuk karënësi sa është. 4 milion. Ne nuk hymë në debat, a është prodhu shumë apo. Ti the, unë të thash, Shullak, do t'ja thuash qytë atyre që na digjojnë, që kërkon ndjes, sepse fole komplet diçka pa lidhje. Si jo, po është sahatje. Po pra po, dakord. A ishë prodhim energjie, që në 2017. Jo gjithë shka pa lidhje. Po pole pa lidhje, thesë prodhon energji, pra. Thash, që
Pse nuk prodhon energji tani mos ma moho dhe fjalën duhet të jemi bra. Ta thash jashtë, ta gabon në një gjë. Ta thash jashtë. Ta thash çfarë? Jo, fshuosh. Kërkon ndjesë për vllafë. Ta thash më vjen keq, isha gabim. Ora thash ky inceneratori Elbasanit sot nuk punon thash. Inceneratori Elbasanit sot punon. Po punon pra, prodhon energji, çfarë birni tani? U po them tani o zot. Jo sot. Është atje për zotin. Jo sot. Ky nuk është i krijuar. Sot mos e nuk punon se ka marrë dorëzim bashkia po them. Ka prodhuar përpara. Jo sot. O vlla tani, është shumë e thjeshtë. Në qoftë se këto nuk punojnë. Plerat, pse nuk janë rrugëve? Pse janë atje? Kush tha që janë rrugë? Blen Basan? Ke parë në Ilan Filin e Basanti që është krijuar në të dy tema atje atë që ka. Po ç'është bën kjo histori më? Mor vllai dashur. Po i bën kapsulim. Mbetjet e pa, po të lutem se më çmendën me këtë kem sukë të kapsulimin ja fut kot. Mbetjet e pa, mbetjet e pa përpunueshme që nuk kthehen dot në biomas, i kapsulohen. Të tjera trajtohen dhe pastaj bëhet biomasa. Tani ajo është aty fabrikë, fabrikë e teknologjisë fundit. Ju flisni për një njerëz, është një njerëz i erdhi, mori bëri, është fabrikë e teknologjisë së shumë. Ka rëndësi se kush është ai njerëz? Bort merrën numër mos bëmu, nuk më intereson fare. Ju këtë punë keni bër. Varet se çana ka lënë. Ju jeni çepur njerëzve. Jo, jo, se kam individin. Me bukën tras, merrni me njerëzit. Si, nuk e kam individin. Nuk guxoni ju këtu të bëni një investim, bëni punë se tani lutem shumë. Por procedurat? Bort shkolla, të lutem shumë. Mori lërë tani për para as pagar. Por nuk i cakton ti ato. Ato janë procedurat për brenda ditës 9. E dyta, diti raportin e prokurorisë, Fevzi vjet. Mor Fevzi të duhet të shtetë procedurë, mor Fevzi, unë nuk jam as audit, nuk jam as inspektor, unë jam kryeministri. Po. Unë mbaj përgjegjësi për faktin që fakt. Ju kam thënë shqiptarve, po plerat, malet me plerat, të këti vëndi do i pastroj. Urdhë, kosto, zotri. Po me procedurë, po shkele procedurë, shkele. Po ta tregova mor kosto. Pa se ti po e bëre pa gardu, na shkojnë. Mor ta tregova kosto, më tregoja pra kosto. Pytje. Mor ta tregova kosto. Pytje tjesht. Kosto e ullët 29 euro. Pytje tjesht. Tjerë ti bëjmë 150 euro. Lërë Tiranën. Lërë Tiranën. Mor qafi, është pronë e shtetë. Lërë Tiranën. Pytje, pse me që ke bërë logarit? Pse fjeri 28? Edhe Elbasani. Morë zotri i dashur. Por të lutem shumë se ju jeni të çuditshëm. Morë është. Nuk jemi të çuditshëm ne. Morë janë skema të ndryshme. Janë masa të ndryshme. Fieri dhe Elbasani janë një lloj. Të lutem shumë tani mos flisni këtu kop. Ja ku është Fezi. Tani Kostoja. Morë vjen keq tani. Ka rëndësi procedurat. Jo, e mbarova raportin. Po çfarë mbarove? Përsëri një dën gjëna lutem. Raporti është re. Aty janë faktet, ju më thoni më. Është lajmë. Raporti prokurorisë vje, po mbani mund të bëj një aksion i madh. Po, që u kapën disa kompani, 70 e ca kompani. Çfarë thotë prokuroria, thuaj? 70 e ca kompani të cilat lëshoni fatura falso, po, për të rritë shpenzimet, po, për shkarkuar TVSH-n fiktive. Po e mbaj mend atë. Dhe kjo thotë prokuroria, listën e kryeson Integrated Technology Service, koncesionari inceneratorëve, me blerje përmes 164 faturave që arrin rreth 8 milionë euro ose gjysma e shumës totale të identifikuar nga prokuroria. Dhe Elbasani dhe Fieri lidhen sepse kanë bërë blerje me njëra tjetrën. Çfarë kam, por çfarë është kjo bisedë? Por un jam kryeminist i Shqipërisë, por nuk jam pras prokurori. Si jam as inspektor zotëri dashur. Je detyruar të bësh gar. Si kryeminist i Shqipërisë. Të bësh dhe tendë ndërkombëtar zotëri i Shqipërisë. Se po s'bëre të tendë ndërkombëtar, se po s'bëre gar. Derse unaza pasaj. O shkullak, të lutem shumë, unë nuk bëj tenda. Ku të dalim nga këto pasaj do të thua se kishim llogari. Unë të tregoj ty, po të them, nga malet me plera, po e bëj këtë vend një vend që është i standardeve europiane për burimin e mbetjes. Të tregojmë. Retorik. Kjo është retorik, ato janë fakte, ato janë shifra, ato janë aty. Dhe mbushkrit e tua, të mia dhe të fëmijëve tan nuk e marrin më helmin e Saliut dhe të Lulit. Dhe tuaj gjithë bashkë atje. Por urdo që kanë atje. Po pse se bën? Kjo është, tash mund të thot njeriu që jo. Po pse se bën? Pse se bën si investim publik kur i jep gjithë lekët vet? Gjithë harrova të pyes ty. O zotri i dashur, si bëhet investimi publik tani? Po cilën e drejt nuk kemi vënë po them asnjë lek për investimin e sharrit. Por jep vetë apo jo? Jo sharra. Fjerë Elbasanit. Po. Mori tenderin këtu? Po. S'kisha asnjë lek, s'kishe lidhje me këtë punë. Vajti ke banka, tha unë jam fituesi kësaj, kemi 50 milionë. Po banka ku dhe dha? Kujt e dha banka po? Kujt e dha banka? Një kompani e papërvojë në këtë punë. Mor zotri dashur, shikoj ti të duket ty kompani. Mor zotri, të duket ty. Pse mos ta bëjmë investim? Mor të duket ty që këtë fabrikë ka bërë një shitës që shet fara kungulli, mo jeni vet apo jo? Pse mos ta bëjmë? Ora zotri aty me 22 milion pse se bën investim publik prapo them. Po çfarë ta mor këta në komunistë? I ke dhënë jo komunist mor burr, po kur jep. Të thash pipipia. Pipipia ka kuptim. Mor shkolla. Pipipia ka kuptim kur dhe privati përgjigjet kontratës. 10 milion ti, 3 milion ai. Në us kam
kam parë. 10 milionë ai do paguash këstet, po jo të bësh gjithë investimin. Jo, shkullak, un kam bërë gazetari bashkë me ty. Po as kam parë në një vend botës, nuk kam parë, valla, nuk kam parë. Ma trego ti, po më tregove mua ti. Në çdo vend botës, më thuaj në cilin kanal të gjej një gjithollog, të gjej analista që merren me procedura, merren me inspektime, merren nuk or ç'spun ajo të fare, nuk pranoj të them, unë s'do ta ofendoj, fal as ty. Por nuk e dini për këtë punë, nuk e kuptoni këtë punë. Flisni kot më valla. Po jam zonja që merr investigim. Po paguhet për atë punë. Po lëmë zonjën, zonjën se dëgjova për këtë pjesë, zonjën si thash tjetër gjë. Si se kuptojmë zot. Mor nuk e kupton më. Po se e çuditesh. Po se kupton më, nuk e kupton. Investim nga privati. Mor nuk e kupton ti që merr shkresa. Ti ke bër PPP që e paguan ti dhe marrin shkresa do un po e lexoj. Un po e lexoj. Ç'lexon më? Po ato janë pa shkresë fare. PPP-ja ka kuptim që investon privati dhe shteti ashtu. Po kjo është pra, kjo është pra. Tu kemi PPP që ka paguar shteti Shqiprap. Dhe privati s'ka ofruar çfarë. Po është e pavërtetë. Është fjeri. Është fjeri. Mor nuk ka mbaruar fjeri. Është Kim Gjuzi. Mor nuk ka mbaruar fjeri. Ja ke dhënë të gjitha lekët. Zotri, nuk ka, nuk i kanë dhënë të gjitha lekët. I ke dhënë 23 milion për Gjuzin. Mor zoti, u s'kan dhënë asgjë. Ato janë fatura, janë institucione. Nuk ka mbaruar fjeri. Ta shpjegova. U vonua një vit e gjysmë. Po investimi privat. Ora, se do të kesh jo 2, po të kesh 7. 2 pyetje kam. Kesh 7. Rama, 6 pyetje. 6 e njëta mbash. Kjo është shkundurim. Kanabisi dhe naftotarët. Duroj apo lutim me lutim mençka kanabisi dhe na futa me shpiletin me budalliqe mblidhen i flisin budalliqe pa. Ora ne budalliqe themi po këto që bën ti ja miliona valla tash. Por rior tash ti bori. Ora ato që bëj un janë fakte, janë rezultate, është pastërti, është standard evropian, nuk ka dhe nuk është lumb, sepse po ti ishte lumb çdo merresh fare. A mund të flasë pak? Se ishte aty më me ple, del ai tjetri atje, del ai, edhe kalon sigurt sigur. Ai do të bëhet kryeminist, del Fred Broçkua. Jo do i fusja plerat në tok thot. Do fusja në tok kontenerët. Po do i fusë kontenerët në tok, a i s'di qa flet. Po në këtë orë i falet, sa i në këtë orë fle. Tani i ke dalti në ndër, ka thënë mos, opinioni ka erdi këtu në shef mua flet për qartë. Do fusja plerat në tok, do fusja, di gjo mërë qartë do të si gjo se kush do të bëtë kërministë. Do fusja thot kontenerët në tok, do fusja kazanët në tok, do fusja plerat në tok, s'do paguen dhe as kush. Po kush do, po si do t'i bënde këtë gjithë në në tokë si tramvaj? Tramvaj në bitok, plerat në tokë, qytetarës paguina si gjë, edhe luli kref flogët. Tani, kanabisi dhe naftotarët. Kanë 18 ditë ngrevurie naftotarët e Ballshit. Sot kanë dalë për arsyeshën dhe janë zëvendësuar nga gratë e tyre. Ju a keni premtuar çështjen e pagave, zoti Rama. Material numër 15. 15. Me këta investitorë që dolën më të vendosurit dhe më seriozit për të quar këtë punë për parët, kushti ka qënë që din e parë, gjithur e njerëzve, si që përmëtoha ju në takim, i duen paguar rogat e pavëmbetur. Dhe duen siguruar. Paguar rogat e pavëmbetur, as ju janë paguar. Ke pyetjen Fationat, anë se kësë. Ju jeni pyetur në fakt nga gazetarët, për faktin që 18 ditë naftëtarët e rafinerisë së Ballshit janë në ngrevurie. Janë njerëz të cilët kërkojnë paratë prapambetura që prej shtatorit të vitit 2016. Janë njerëz të cilët gjatë kohës kur pandemia ka prekur Shqipërinë ashtu si dhe botën kanë qenë të papunë. Dhe këta njerëz tani kërkojnë nga ju që të mbani premtimin e dhjetorit të vitit 2017 që Fevziu vendosi aty. Pse nuk mbahet ky premtim? Dhe pse sot rafineria e naftës në Ballësh, e cila është një aset kombëtar, konsiderohet nga ana juaj si një çështje kontraktuale, kur ju, administratorëve të Armos në dhjetor të 2017-s, tha që jeni zgjedhur për shkak se jeni të përgjeshëm për të dhënë pagat. Tashmë, thoni që kjo është një çështje kontraktuale. Tani, a ka një mos balans në këtë qëndrim? Fare. Fare, shpigohet, që do më thëmë fare? Nuk ka asë një mos balans të qëndrim, dhe po ta shpjegoj. Unë kam qëndruar afër atyre më shumë se asë kusht tjetër. Dhe ata e din shumë. Dhe kam bërë detyrën morale ka shqytyre, duke konsideruar njerës që janë familjarë, që janë në një punë, dhe unë e di se sa takime dhe se sa lutje kam bërë për të sjell investitor, se që ta dini ju, se nuk e di e dini, ajo rafineri nuk është pronë shtetit. Ajo rafineri është pronë e bankës. Nuk është e shtetit. Është pronë e bankës.
është një aset privat. Nuk është një aset kombëtar fare, sepse është një rafineri e degraduar, një rafineri që faktikisht ka një teknologji shumë të vjetër, që për të bërë e atill që të ketë një cikël virtuoz dhe pastaj të vazhdoj puna, do një investim shumë të madh, dhe këtë investim shumë të madh do ta bëjmë privat. Ata janë viktima të një privatizimi kriminal që u bë në kohën e këtij që doli këtu për gjumësh dhe ati kokrës mjerimit atje që nuk pleqëron dot si njeri, po merret dhe me të vdekurit. Akoma sot, kur unë i uroj jetë gjatë, a i merret me të vdekurit e shpistime, akoma sot, mbasi i vdiq fare, i vdiq fare këta që shefin ju atje, me një privatizim kriminal dhe rafineria është pronë e bankës. Ajo që unë kam bërë, ka qënë që kam lutur investitorë që hajdin, hajdin, dhe ku kam shkuar atje, nuk kam shkuar me fjallën, me ëndrat e mia, kam shkuar me investitorët amerikanë që erdhën, të cilë duha angazhuan për këtë punë. Ata punuan, nuk është e vërtet kjo që në 2016. Ata mbaroj e pësë? Jo, amerikanë ishët. Amerikanë më ishët, amerikanë, po, amerikanë. Me emër, me mbi emër. Në 2000, nuk kanë që 2016 ata papaguar, që t'jemi të sakt. Pagesa që ata kërkojnë janë të gushtit të 2015, dhe të shtatorit të 2016, kur t'ju saktësuar. Jo, dakor, po nuk kanë që 2016 që nuk paguan. Dhe, filloj puna, bën investitorët qarë bën, dhe në një moment saktuar është private, nuk ju dil një logarit, dhe e lanë. Pra, bu mora, erdi dikush tjetër, u fut, bërit, shbëri, nuk i dinë logaritë se këtu gjithë qështja, kush është qështja rafinerisë, në thelbë. Rafineria që të punoj ka nevoj për krudin. Është ndërtuar bashkë me fushën nga ata partisë ati kokrës mjerimit që foli këtu, nga shoku Enver, edhe me kinezët, dhe është një rafineri që ndërtuat përpunonte naftën e rëndë krudo që dilte nga fushat e Patos Marinzës. Dhe në qofë se në qofës dhe që ndodhi, u privatizuan fushat, hyri një investitor tjetër, a i investitori tjetër në zjerë naftën, dhe a i shkon në treg, a i nuk është i detyruar që t'ja japi rafinerisë. Mi po në qofës e rafinerisë, duk i shkon e gjithë sasia që ka nevoj të rinë punë, që ka nevoj të përpunoj, rafineria fiket. Dhe lidhja me të shtyre dy afsi bëhet duke i ullut njerëzve, duke undërhyrë me jepja rafinerisë, duke i thënë aty, ata e në trek, ata që t'ja për rafinerisë, unë e shes në trek lirë. Dhe kështu, vjen njëri ngecë, vjen tjetë ngecë, kam vajtur, kam takuar presidentin e Azerbajxhanit, nuk kam bërë asë publicitet, asë zhrumë, sepse duat asë gjithë të punë, kam vajt e nkas. E kam takuar me që në një garë që u bë, hyri një kompani azere, ju luta e të shaman, të lutem, gjej rrugën, të flasësh me këta, kanë dhënë dhe garancin, kanë dhënë dhe garancin 5 milion euro dhe nuk vinë. Tani, ku është pjesa tani? Pjesa sociale, zoti kryeministër. Pjesa sociale? Janë 900 krye familjarë të cilët kanë mira njërës të cilët në banë nga ta. E kuptoj shumë mirë këtë, po s'pari kemi zgjedhur një sistem që është ky. Nuk kemi zgjedhur një sistem tjetër, kemi zgjedhur këtë sistem. Është një marrëdhënie kapitaliste e punës. Nuk është një marrëdhënie komuniste e punës, e parë. E dyta, the që ishin pa punë gjatë pandemis, ishin pa punë gjatë karantinës, ishin pa punë si të gjithë të tjerë, ose shumë tjerë dhe janë paguar me pagat e luftës, njësoj si të tjerë. Nuk janë lënë vetëm. Por rafineria ka qenë mbyllur. Po, pra po, pa tjetër. Po janë paguar në periudhën e karantinës, njësoj si të tjerë. Ja kemi propozuar, këta dish, në bastë të ligjit të shtetit shqiptar, ja kemi propozuar që ti japim, si që ka që ka shtetit shqiptar, që të thotë, që ose të hoqë e aji, ti japim një pag sociale, që ti nuk e duan. Nuk e duan. Ata kanë drejtën e tyre që të mos duan asgjë, që të kërkojnë gjithë pagat e gjithë jetës e tjerë tjerë, por kjo është situata, dhe këtu nuk është çështja që unë po neglizhoj. Çdo ditë me emë të punë, por një gjë nuk e kuptoj dhe nuk e pranoj. Unë, personalisht, ata janë drejtën e tyre, të bëjnë ata greve për qëfar e bëjnë greve, nëse greve, kur futesh në greve... Për sensibilizim. Si? Për sensibilizim. Ja ta të shpikujem pra, se këtë të pëtëtem. Futesh në greve, futesh që të digjojnë. Po shteti për qarë është... Futesh që të digjojnë. Nuk kanë ata shansë në këtë vënd, asti këtë digjuar dhe asti digjojnë njëri si që digjojnë unë ata. Atër je pu një zhidhje,
që t'u jap atyre një zgjidhje. Dhe unë po them që unë po përpiqem, e çdo ditë, nëse të jap telefoni, nuk do gjesh mesazhet e Saliut aty, që merret me të vdekurit, as të njëri që dekoron të vdekurit, do gjesh sa komunikime në ditë bëj unë për ata. Dëshmor. Brenda dhe jashtë. Dakor? Kështu që jemi duke u përpjekur për ta zgjidhur të punë, dhe ndërkohë fija që ju bën atyre me që ju përmend është dili nga ajo grevë, nuk keni nevojë, nuk kanë nevojë fare të rinë në grevë sepse nuk është se po ishin ata në shtëpi, unë do harroj. Unë e kam në fokus atë gjë. Dhe në një mënyrë ose në tjetër do ta gjejmë një zgjidhje. Por nuk kanë nevojë as të torturohen, as të hypin nëpër tela, as të bëjnë shfaqje, as të përdoren disa aty. Të shkojnë në shtëpi dhe ne jemi në punë për ta. Nuk është se jemi po themi hajde lese, le të vdesin, absolutisht jo. Shkollaku ka një pyetje të njëjtën gjë, po. Jo, pyetja domethënë duhet të çarojë kjo çështje se vërtet aty ka pas probleme, ne dimë si është histori që nga privatizimi me radhë, problemet me pagat kanë filluar pak vonë, fa ka filluar mbas 2013, 2015, 2016, 2017 ka qenë problem. 2016 kërkojnë duket. Tash te ajo është rast specifik, pa është shumë raste të tjera privat, por është problem. Që kujdesi i shtetit, se shteti është arbitër mes privatit. Jo, mos shteti arbitër fare kujdes. Mes privatit dhe punëtorit ata mbarojnë. Po kemi mësuar që shteti arbitër mes privatit. Patjetër se privati nuk mund të bëjë çfarë dojë. Pse e them këtë gjë? Sepse ti kur i fton investitorët dhe i thua, hajde investoni në Shqipëri se s'kemi sindikata, pra mund të bëni çfarë doni me punëtorët tanë, se s'ka kush i mbron drejtat të tyre. Po komunizmi tani. Po jo, mara ke bërë të thirrje, hajde se s'ka sindikata. Po patjetër. Dhe në momentin që s'ka sindikata, s'ka lidhje me sindikata fare. Në momentin që s'ka sindikata, shteti për këtë punë që ta shteti ç'bëj un për këtë, po nuk është kështu si thotë. Shteti duhet të jetë më i ndjeshëm. Tani çka ndodhet? Po, ky është grafiku zyrtar. Ka filluar. I qeverisë shqiptare për importin e naftës në Shqipëri. Nga 2015 deri në 2019. Kemi pas rreth 450.000 tonë total. Në 2017 ne kemi vetëm 350.000 tonë. Pra, ka një rënje. Pse ka kjo rënje? Sepse në 2017 filloi kompania që ka prezantoi zoti Rama të punoi dhe kjo kompani ka shitur në tregun vendas 150.000 tonë karburant. Dhe ka shitur tonë karburant, ka arktuar fitim 220 milion euro, sigurisht ka paguar aksizën, por gjatë gjithë këtij viti që ka punuar ka krijuar një borx mbi 50 milion euro ndaj administratës tatimore. Taksat papaguara kryesisht TVSH. E kam trajtuar të them. Një kryeministër që e shikon në 2017, orë ç'është kjo kompani se mirë muajin e parë nuk i pagoi detyrimet. Mirë muajin e dytë, mirë muajin e tretë, se vajtën 50 milion euro fëzi. Detyrimet pra mbetur. Ai nuk i paguan ato, naftën e ka shitur, i futin të mbyllur dhe shkoi pikafe ke Tajvani dhe mbaroi punët e veta. Por shteti ka përgjegjësi, se shteti thotë mirë detyrimet s'i paguan. Po me punëtorët ç'a ndodh? Kjo, po ana sociale e shtetit ku është? Detyrimet zonë. Pra ja ku e ke Fevzi. Kemi bërë në emision studio për fajsë tatimeve ka thënë për arsye sociale i kemi toleruar tatimet 50 milion. Është drejt kjo? Është raporti zyrtar. Po. Dashti 50 milion nuk janë. Po pra po, e kemi bërë studio. Unë mund të gjendon. Kush i ka ka problem, unë mendoj që këto lloj bisedash nuk lidhen dëgjoni njëri tjetrin dhe flisni. Jo, jo, fal, kam pasur. Do mundi buni pa mua për çfarë duam? Jo, jo, për çfarë duam? A ka toleruar shteti 50 milion mund? A ka toleruar shteti 50 milion pa paguar? Duhet që ti përsëris këtyre mos hapni letra se nuk i kuptoni. Si ti ashtu? Është borxhi 50 milion, mos e kam pasur. Ju do të lexoj, në rregull, e lexon. Jo, më jo, po. Nuk është 50 milion borxh. Nuk është 50 milion. Tash unë nuk jam drejtori tatimit. Po jo, mos unë kam bërë emision për këtë, kam pasur përfaqësues tatimeve. Ti ke bërë emision, po ti nuk je zëri i vërtetë, si e pravë zyrtar të tatimeve. Ke bërë emision. Që ka pranuar. Si e pravda ti dhe kur jo, jo. Ti edhe kur ti pas... kur edhe verifikon s'ta besojnë as këta. Këta s'ta besojnë don jo, ta verifikojnë drejtë kapitullarit. Tani le të lutem. Por zotrik, pezi doni të nuk kam sa është borxhe. U angazhova. Atë është toleruar edhe 1 euro po. Nuk është toleruar. Ta ka dhënë e para punës një herë që nuk ka këtu historira tolerimesh e stërtolerimesh, këtu ka liq, këtu ka edhe ma liq. Nuk ka. Nuk do përgjigjesh, në rregull. Përgjigjem se çështja e po, Lorenz, po. Nga një pyetje secili. Të thyem pa pikturë, që unë flas, ti thua nuk ka liq ma liq. Ça të them unë tani? Po ça të them dhe unë tani? A le të lutem se ka më shumë se kaq. Po të thashë lutem ritar kooperative më. Lorenz, po. Po të them përgjigje. Po s'të shaus. Rama, lutem, a mund të jesh pak më konciz me një se nuk ka më kooperative? Lorenz, më gjej se kupton. Nuk i kupton dhe nuk është s'është turbo si kupton se si e bëra atë punë. Nuk është argument. Ti bësh punë tjera, bëj analiza për lulin, për mua, bëj kështu gjykime morale morale politike, po çmerr me ku ditë këta ato? Si di më valla? Po tash na ngatroni këto bëri lëndë dy gjëra këtu. Unë po them që ka ligj dhe ka detatimet, kanë gjithmonë mundësi ligjore që të bëjnë negociata
me sipërmarrjet në funksion të sipërmarrjes në funksion të punëtorëve. Dhe ajo që të ka ardhur këtu dhe ta ka thënë ty dhe ti se ke marrë vesh, ka thënë të vërtetën, për arsye sociale, sepse është shumë kollaj ti thosh, mbylle dhe pastaj ata do ishin rrugë që atëre. E mbyllën ata, ikën. Lorenz. Atëherë. Lorenz, po. Kompania falimentoi zoti Rama dhe lekët u morën. Amanet Bushka do avokatin këtë rast. Zoti Rama, jeni shprehur, po e ndryshoi temën e bisedës, po jeni shprehur pak ditë përpara që gjykatësit janë më të korruptuar edhe se politikanët. Po pa diskutim. Rreth 268 magistrat janë larguar, gati 68% e trupës. Në polici po ndodhe njëjta gjë, një krye policë është larguar sepse nuk rregullonte dot letrën për një apartament 50 metra katror. Më fal, të lutem. Jo më jo, e kupton disi çfarë bëni ju apo? Juve. Atë jo unë kuptoj shumë mirë. Ai, televizori i tij. E ngritën, ikën drejtori i ofrave, ai s'ishte fare drejtori i ofrave. Jo, më jo, po s'ishte mor drejtori i ofrave. Dikush iku drejtori i ofrave, ishte një zyrtar i ofrës që u kap dhe nuk e kapët ju. Jo, jo, ju s'kapni asgjë. Po flas për atë. Ju kapni vetëm macet që i pildi vetë. Edhe ti vini përpara e thoni ta kapa. Çka be? I pildi vetë macet e hidhin nëpër salonin e inspektorëve gazetarët. Zoti kryeminist, po flas për krejt tjetër gjë. Maçoku im është duke ndjekur një tjetër mace. Tani po them, po them krejt tjetër gjë. Po ndjek një tjetër mace. Shiko, vazhdo ndiqje, po tash me mua çka ke. Maçoku me çizm. Një polic tjetër, sepse nuk justifikonte dot. Çfarë thua më? Çfarë thua? Një apartament 50 euro metra katror e çuan në shtëpi. Tani me këtë standard që është vettingu, që ju thoni që gjykatësit janë më të korruptuar se politikanët. Po nuk diskutoj. Mendoni se politikanët e kalojnë këtë stek? E keni seriozisht? E para punës i herë, ju e bëni çorp dynjan. Ju e bëni të bilet e lutet mëç. Do vani lutet mëç të bilet me një çorp. Do më bëni një çorp nga mëngjesi deri në darkë. Ai nxjerr lajme çimit i ratulla, u plagos në këmbë, pastaj del njëri i ngulifikën ke kthesa, pastaj Hasanit i u kput pema, pastaj ky u plagos don, është gjatë gjithë kohës kështu, lajme. Më ke thënë që si shpërndjen, më ke bërë kompliment për këtë. Ti flas. Kompliment për kompliment. Të flas apo më drejtohesh? Po. Si të le të thuash gënjeshtra? Kompliment. E ke ulur, nivelin e tullave që bie në kompë njerëzve, po. Vazhdojnë bien tulla atje, ke këtej buam krijoni ca vendos politikan. Dhe unë kam thënë këtë. Unë s'e kam thënë kështu je. Nuk jam, unë kam thënë që këtu është bërë një mod. Gjithë politikanët janë njësoj, gjithë janë ajdut, gjithë janë legenda, gjithë ta vjedhin e tjerë tjerë. Mua një herë më marrin të keqen gjithë ata që flasin kështu, kushdo që flet kështu, se e para nuk ka hajdut 2 metra, nuk ekziston. E dyta, unë nuk jetoj për çfar fus në gojë, jetoj për çan nxjerr nga goja. Dhe nuk jetoj me idenë që do rroj 2010, unë e di shumë mirë që do vi dita kur të vi që me vete s'marr asgjë. Mbrapa do lë ose s'do lë kujtimin tim, përveç sa për veten time. Por çfarë ishit përpara si pasifikimi i tuaj? Më lëmë ta mbaroj mos në ishit dhe legendë dhe hajdut pra. Më lëmë ta mbaroj. Po mbaroj vetëm shkurt. Ata që janë shkurtër. Ajo që them është që është për janë për politikanët copë dhe nuk diskutohet që në politikë politikanët kanë lidhje të drejtë për drejta dhe kanë mëkate të drejtë për drejta dhe kanë përgjegjësi të drejtë për drejta, jo të gjithë dhe jo njësoj, për korrupsionin. Por, kur derisa unë e vura në programin e Partisë Socialiste dhe nuk e mbaj mend se nuk dua të jemi pasak si Shkullaku që i flet me gjysmën e vërtetë, po kemi diskutuar këtu në mos gabohem, dhe me gjysmën e vërtetë, ti e mbret gjysmën e vërtetë. Po. Gjysmë, lapsi është gjysmë e vërtetë, peneli është i vërtetë. Lapsi është gjysmë i vërtet. Lapsi ti vetëm hihet. Po se ç'a forme ka, se ç'a ngjyre ka i e peneli. Ti e ke laps. Lapsi i futë një pika L aty mbrapa ta haj kush ta haj. Po nuk ka rëndësi. Impretesh. Nuk ka, po impret, po patjetër. Të mpret e ke, po e ke pikërisht atë skeptrin e gjysmës të vërtetë. Që është degjinjeshtra më e madhe. Kujdes se mos kalonin banalitet. Që është degjinjeshtra më e madhe. Nëse është ashtu aty po. Dhe nuk e di nëse e kemi diskutuar bashkë këtu apo që si e votim program këtë reformën drejtësi kur ju ç'a do bëni? Do merrni majorant e vura në program dhe i thash kjo o bëhet kjo o s'ka gjë tjetër. Dhe u b sepse isha unë dhe ishte Partia Socialiste. Tani çfarë ndodh?
Çando, për herë të parë u godit ajo që për mua është korporata e korrupsionit në Shqipëri. Është korporata jo e gjykatëve dhe prokurorëve dhe po ju them edhe juve dhe kam thënë, po nuk hyn në burg, me që flitet këtu për burg, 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 po nuk hyn në burg dhe po nuk u përgjigjen. Ata të cilët e kanë garantuar dhe e kanë menaxhuar korrupsionin e politikës, që janë ata, jo të gjithë ata, se një pjesë 68%. Jo të gjithë ata, po ata që kanë qenë kupolës, që ishin fitim krijuesit më të mëdhenj me korrupsion, me togën e gjykatës, harroni këtu që pastrohet edhe politika, nuk ndodh. Sepse edhe sot që flasim ne, edhe dje, dhe pardje, ke gjykatës dhe prokuror që e dinë që s'do kalojnë vetingun dhe bëjnë krime sot që flasim, dhe në qoftë se nuk do goditen këta, po, pjesa tjetër, këtë kam thënë. Pse politikanët bëjnë korrupsion? Pa tjetër bëjnë korrupsion një pjesë e tyre. Kur ju jepet mundësia të bëjnë korrupsion? Po pse bëjnë korrupsion? E bëjnë korrupsion sepse ata cilët janë aty për ta dëgoditur atë fenomen, janë më të korruptuar nga të gjithë. Kjo është të fjesë fare, se së shënë i filozofisë, për dhe zgjazë dhe unë që ku përthejnë. Fatjona, të lutem se jam me sekonda, të lutem për gjithë, Fatjona. Zoti Rama, kemi një problem të shtuar përsa i përket kultivimit kanabisit në vënd. Po, që kur shumë? Po, që prej vitit 2020. E keni gabim shumë. Jo, unë kam shifrat këtu. Shifrat e kujtë? Shifrat e Ministrisë së Brendshme, në buletinet e saj mujore. Ministria e Brendshme thekson, nga qeshori deri në gusht të vitit 2020, janë asgjësuar 86.694 bim. Në qofë se i referohemi vitit 2019, Ministria thotë që kemi 23.797. Pra, shifrat janë dyfishuar. Kjo është një gjë e rëndësishme, zotë Kryeministër. E disa janë 86.000 bim? Ajo çfarë ka rëndësi dyfishimi? Jo, e ke idenë se sa është 86.000 bim raport me Shqipërinë? Absolutisht, absolutisht, por trendi është rritës. Dhe nga ana tjetër, jo çdo bim e cila është mbjellë asgjësohet nga policia. Rëndësi ka trendi rritës. Tashmë, ju keni një strategji për kanabisin 2017-2020. Strategjia përfundon. Duket se vetëm policimi i çështjes kanabisit nuk ka sjellë rezultat. Sepse po shohim për sërish një trend rritës. Po shef asgjë më të lezetshme. Jo, trendi rritës është i Ministrisë së Brendshme. Nuk ka asgjë të tillë, janë trende rritëse dhe ulëse brenda normale. Nuk ka bërë kanabis finestime 13-ën pas Z. Si? Jo, i them regjist 13-ën pas Z. Do të ndeshëm pa kanabis. Atëherë çfarë 13-ën pas Z? Ja, ja. Vendosë pak 13-ën tash vet. Po çka kanë çëm tregon tani? Filloi prapë me filma këtu si babalja tani. Si? Fillova si babalja tani. Jo, babalja. Shive, ja. Zoti Rama, Artan Hoxha, tetor 2020. Po çfarë do të thotë kjo? Ky kanabis, po e para punës jeni, unë nuk e di fare, ajo është në tetor 2020 si shkruan ti, apo është në... Po thot gazetari. Po ku, e thot ai, po punë madhe shumë. Hoxha, po punë madhe shumë. Po punë madhe shumë se e thot ai, e para. E dyta, ja e thot dhe është e vërtet. E qa është ajo? Në një pik, gazetari ka parë kanabis, po bukuri, po pasaj qa është kjo të shqipë? A i thes ke parë kanabis? Morë, zoti, u po flasë për fenomeni dhe po them nuk ka fenomen kanabis në Shqipëri, më ka vdek. Do me thënë, fenomeni... Tani, a ka mbjelli, po pa tjetër ka, se po si që që ka jo? Kudo është lufta jo? Nuk baron lufta që ufshia dhe tashi gjitha ta njëme me kanabisin, do shkruajnë libra apo do bëjnë analiza. E janë zënë vëndet për analiza dhe për investigime. A keni dëgjuar për dhjetra të rinjë shqiptarë që sot janë në Britaninë e Madhe, në Hollandë, në vëndet e tjera të Beneluxit, që janë të ngujuar në ato që quen shtëpit e kanabisit? Se vërtet ne mund kemi një ullje këtu, po kjo do të thot transferimi fenomenit. A, kemi quar në Hollandë? Po pa tjetër që ne kemi quar në Hollandë. Besoj që në zyrën... Shatë keqet, unë ty Hollanda, kur Hollanda... Në zyrën tuaj... Kur Hollanda e thithte kanabisin, motra ime, këtu thithej tymi i kombinatit në allergjik. Po qa fletë, qa fletë? Si flisni këshu, ma? Jo, unë nuk flasë këshu. Po tari se s'duat të të merë me ty. Po si mor quam ne kanabisin Hollandë? Hollanda... Si quam ne fenomenin Hollandë? Hollanda është kampione e kampione. Hollanda është Champions League winner për droga e për kanabis e për qatë dushti. Po këshu flisni ju për Shqipërinë, se e keni gjithë Shqipërinë, sigur e keni fushën ku ju e lartësojnë i si analistë. Cila e nga në mërë? Hollanda kërkoj të ishte vizat shqiptarve bazuar me kriminalitetit. Po qa e kjo e bën Hollandën të virgjër që që shkuan e virgjërua shqiptarë? Jo, unë nuk po e bëj Hollandën e virgjër. Qa problemi kemi ne? Se krimi shqiptarë sot në botë si një kostë për gjithë shqiptarë? Po jemi në veda, po si jemi veda. Zoti Rama, në 2019 në pasëm një problem politik. Jo, ndoshta më të këtë lidhje mes premtimit për legalizim edhe inkurajimit. Raki Blari, po. Zoti Rama. Që më qaflitet tu, më e. Zoti... Më thot, më flet mua si më flet një shqiptare
një vajzë e shqiptare, njësoj si ata që kur i ndalin për para në për këto zyra dhe në për këto vëndet e huaja dhe më tregu më thonë krimi shqiptar, nuk di do më thonë si e mbaj vetën që mos ju them fjallën e fundit. Ju nuk besoni në krimi shqiptar, operacionin fundit e Europolit, një kompani e sofistikuar që lëviste tonelata me kokain nga Amerika Latine në gjithë Europën në 20 vënde. Kjo është e gjitha imaginuar, zotë kryeministër? Nuk ka krim shqiptar? Zonjë, kriminelet janë kriminel. Kush ju vëmë brapa e të njën kriminelve, e ka për arsyet tjera. Rakiplar, në Hollandë i gjokët është, që ta mëso shtë dhe mëse përmëndë më krim shqiptar se është turp. Është koncept... Jo, krimi shqiptar përmëndin agjensit e huaja në zbatusa. Krim agjensit e huaja të më marrin të keqen mua, të ja marrin të keqen e shqiptarve, me që i thua ti, por nuk janë agjensit e huaja ato. Ashtu të lumë të goja. Dhe, po patje dhe patje, po të më lumë të goja, po ju e keni kollaj, me jo, për ju, a e kushko, ju Shqiprin e keni gjedur mirë, ju Shqiprin e keni gjedur mirë, ju rrini, ti e gjeda keq, bëni analiza, pagueni mirë, bëni pushime ku doni, dhe fitoni duke sharë Shqiprinë marë mbrapë. Shqipria ju pëlqenë vetëm për ato oazët tuaja. Dhe më thua mua të lumë të goja, po të më lumë të goja pa tjetër, mon. Që është kjo krim shqiptarë? Po nuk të sharë. Që është kjo krim në Hollandë? Në Hollandë, po e dimë qështë, po të më lumë të goja pa tjetër. Në Hollandë, që ta gjosh ti, po t'jap një rast. Titulli i madh, asgjësohet një tjetër bandë shqiptare. Titulli i madh. Dhe aty ishin hap artikullin atje dhe qa shef ishin 9 veta nga cilët 2 shqiptar 2 ishin një qift të moshuarish që bënin këtë që thua ti në një shpi ku kultivoj të na edhe arrin atje 2 dhe qa kishte brënda kishte holandes kishte belg kishte polake ku dion dhe gjithë banda ishte bërë shqiptare unë nuk maj përgjësi për abuzime medjes holandese jo për ti ma përgjësi ti ma përgjësi ku thua po e gjerë nga goja krim shqiptare s'ka krim shqiptar s'ka krim italian s'ka krim angles krimi është ndërkombëtar dhe nuk ka asnjë nuk ka shans që i rrjet i organizuar ose si se po flasur nuk ka shans që i rrjet i organizuar kriminal tjetë etnik nuk ka shans rrjet e organizuar kriminale ndërkombëtare janë dhe asa shashin nuk jam suam në Hollandës, as drogat nuk jam suam në Hollandës, as krimi nuk e quam në Hollandë, ishin atje dhe shqiptarët thjeshtu integruan në atë pjesë për një mijë një arsye, por që t'i bje shqiptarë mbra, të shkrim shqiptarë, quam fenomenin në Hollandë, erdi kanabisi nga Laçi, shkoj pushtoj Amsterdamit. Zoti Rama, juve në 2017 keni kërkuar një mandat të tretë si kryeministër dhe si Partitë Socialiste. Në 2017 kërkuat timonin, tepsin e tjetër dhe shqiptarët ja u dhanë në këto 4 vite. Tani, pyetja ime është kjo, juve sot jeni njeriu më i pushtetshëm i këtyre 30 viteve tranzicion, po dhe pasen Enver Hoxhës, jeni ju. Pse? Sepse keni pushtetin qendror, keni parlamentin, keni pushtetin lokal të plot me gjithë këshilla bashkiake, për shkak të një eksperimenti ndërkombëtar që ndodhi në vitin 2019 dhe që eksperimenti ndërkombëtar. Po. Pse? Ta shpjegoj më tej, po për pyetjen. Pra, ju sot keni... Në NATO e nëzori lurin nga zjedit. Të lutem më leta ta mbaroj pyetjen, se nuk po asë po jo fenderoj asë për jo. Pyetja është kjo, pyetja është sot, ju sot keni maksimumin e mjetëve që ka një kryeministër për të qeverisur, për të bër bilans pozitiv. Pra nuk keni kontrol nga gjykata kushtetuse, keni impact mbi gjithë shoqërinë, pra nga gjithë kjo. Pyetja ime është kjo, në mandatin e tretë, çfarë mund të bëni ju më shumë se kaq? Se ç'keni bërë tani? Kjo është pyetja, domethënë sepse keni maksimumin e mjeteve që zoti, ndoshta zoti keni më. Pra ju pyetja është me maksimumin e mjeteve ka këtë bilans që ka. Domethënë çfarë mund të bëjmë më shumë se kaq? Kjo është ideja. Pyetja. Unë mund të them shumë gjëra, po kur kam të bëj me njerëz që ju tregon malet me plera atje dhe ju tregon kodrat e gjelbëruara ku plerat bëhen parqe atje dhe thonë që ky është krim, është shumë e vështirë. Tani po të them shumë shkurtimisht.
Mandati parë ka qenë mandati i ndalimit të hemorragjisë. Ishte Shqipëria në hemorragji totale nga të gjitha anët. E mbaruar nga të gjitha anët, lëngonte. Në të gjitha fushat, tunde kokën sa të dush. Po bilanc kemi shumë mandatin e pasur. Tunde kokën sa të dush, sipas te. Po se kur ndalon hemorragjia, nuk është bilanc i vogël, është bilanc i madh, se ishte lëngat. Po kur i ke pasur të gjitha, s'ke bilanc. Mandati i dytë është mandati i ngritjes në këmbë, mandati i tretë është mandati i vrapimit. A keni ndërmend që në 2022-shin kandidoni për president? Unë? Po. Për pse? Po pyet. Skandidon... Sepse ka një test. Po kandidoj për president. Po s'ka nevojë të kërkoj një fytyrë tjetër, lutem. Po do të shpallë shkurt, shkurt se kandidoj për president. Shkurt, po më shkurt se kaq nuk ka ku vetë. Po. Në demokraci vendos shumica, por kjo nuk do të thotë që gjithmonë shumica ka të drejtë. Ndodh që edhe një individ i vërtet i vetëm, jo më jo, edhe një individ i vetëm mund të ketë të drejtë dhe shumica ta ketë gabim. Por ka një problem në Shqipëri, siç po projektohen gjërat. Juve jeni i vetëm përballë të gjithëve tani. Keni menduar ndonjëherë mos e keni ju gabim për të entuziazmit? Po, gjithë partitë e tjera janë bashkë në koalicion. Çdo forcë politike në Shqipëri është kundër. Po na shuaj se po mos ta kishte menduar. Të gjithë. Ta bjeni te era gjithë aty në shkollakun e shit. Ose kaloi ora pa tërësi. Po pra, ka të rekord. Unë vetëm. Të gjithë, jo. Mos vetëm mos thoni që kanë populli me vetë. Po pse mos ta them këtë? Po populli thuat se keni ju. Do më thon ti kush do. Do më thon, sipas ju nuk mund të thosë sipas ju janë ngre topit tek. Sipas jush këtu në këtë Shqipëri, a kupton? Ka analist, gazetar, sallone, kështu që vin krefeni edhe rruheni e shkumoheni këtu. Edhe ca politikan që njëri më legend se tjetri, edhe kjo është Shqipëria, ca televizor, ca radio, ca portale, edhe populli pastaj është thjesht mish për top. Popullin ju e keni, hajde më se ka audiencë, futi, i ra qimit tulla në kokë, u plagos timi, përfundua në ambulanca, po shkon në destinacion, lajme. Edhe, mireni këtu, iluminati, do i fusin qipa ati, në gjirë një lojë, lajke, Fevziu thot ku thyet piano, ka më shumë audiencë se ku i bjet Beethovenit, vim këtu, thyem piano, bëjmë rumuj, sot audiencë do këtë shku, ku një shkru. Shkallojmë, zotri, kjo zot ka rrit numrin më të lartë audiencës që vi pa në jere. Pashe, pashe. Po, mu një shatje, edhe puna flet me. Flasë për ata që duhet qarë. Tani, ju e du t'i bëri pëtjeve. Fevzi, ju e du t'i bëri pëtjeve. Si ka mundësi, shkullaku t'i bëri pëtjeve. Si ka mundësi që këta shkullaku tjetri, po me që kam shkullaku të tu. Si ka mundësi që kanë kaq kohë që i bjen fyllit në një vrim, edhe mbeten në atë vrim se populli çuditërisht del edhe thot prifa se është ndryshe në vrim. Ja u them unë. Ja u them unë. Se populli shqiptar ka një aktivitet. E kupton vota, e kupton ku është drejta, e kupton ku është vota. Kto ju shef ju e kënaqë. Spodë publicitare të pjesës dytë, unë falenderoj të ftuarit në pjesën e tretë. Kemi një histori mjaft interesante që tregon si po ecën teknologjia e ndërtimit. Kemi marrë një shembull. Godinën më të lartë Tiranë, 144 metra 37 katë me teknologji krejt ndryshme. Si po evoluon teknologjia e ndërtimit në nivele të tilla, pra që duhet të përballojnë një stil ndërtimi të panjohur deri më sot në Shqipëri. Me erë mbas spoteve publicitare. Tregon oligarkun, kush e ka? Oligark. Si?